Përshëndetje, mirë se erdhët në Quo Vadis. Shqiptarët të dielën përkujtuan rrëzimin e shtatorit të diktatorit Enver Hoxha, si akti fundor i mbylljes së disa dekadave të vështira në monizëm. Të një sistemi ku partia të ndalon të lirin e fjales, të përcakton të sa do haje, ku do shkollohesh, si do shkruaje, kë do takoje, sa do flisje dhe ku do vuaje, jo vetëm për veprimet e tua, por edhe të familjes. Sot, 31 vite pas, në dukje shumë gjëra ka ndryshuar, por në fakt transicioni gjatë i Shqipëris, vetëm sa i ka shtuar në gjyra fasadës. Sot ne nuk kemi më një parti shtet, sot kemi shumë parti me lider që përtej kohëve që jetojmë kanë mentalitet enverist, atë të mbajtjes së pushtetit me çdo çmim. Sot flasim për demokraci, por sot nuk ka shqiptar që nuk e di, se po dole kundër liderit një forcë politike, sa do të drejtë të kesh, të nesër me në afërt e gjen veten jashtë derës së familjes tënde politike, i linçuar dhe i përjashtuar. Kjo sigurisht ndodh majtas e djathtas, ndoshta dikush e bën me elegancë dhe dikush tjetër e bën me mjete të rënda. Në më shumë se 3 dekada, ne ende vazhdojmë të dashurohemi pas kultit politik të individit. Ku shtypemi, nuk reagojmë, por zgjedhim të emigrojmë, e nëse nuk kemi mundësi të emigrojmë, heshtim, ulim kokën duke të kurru çdo ditë e më shumë, ose servilosemi në kapjen e një vendi pune apo të lëmoshës së radhës. Dhe kjo e ka një arsye, është varfëria. E vetë një gjë që ka ndryshuar, është se dikur të rinë të ndëronin, kishin shpresë, zemër dhe besim, se nesërmja do të ishte e më mirë. Sot kjo aspirate krinia është djegur, bashkë me vitet e shumta të shpresës dhe lodhjes së tmerrshme të fjalës tranzicion. Kjo sepse të rinjt, edhe kur janë ekselente, gjejnë të vështirë të luftojnë në vendin e tyre. Aty ku ndryshe nga sa të thotë termi demokraci, rregullat janë të paracaktuara. Kush fiton dhe kush mbjeton? Kjo është aksioma në të gjitha fushat e jetës, por mbi të gjitha në politikën shqiptare. Shqiptarët tani më do të paguajnë nga xhepat e tyre një proces të pjesëshëm elektoral në 6 mars. Do të zgjedhin për 6 kryetar bashkie që mandatin e tyre do ta kenë jo më shumë se një vit. Por në vend të një programi, qofte edhe të pjesëshëm të kandidatëve, fushata nisi me akuza Berisha Basha, por dhe me një mungesë të theksuar ndjesë nga majoranca, që në shumicën e këtyre bashkive që do të mbahen zgjedhjet, kishin vendosur njerëz të përjashtuar nga dekriminalizimi, apo që sot janë pas hekurave. Këto zgjedhje në fakt, për te karakterit lokalist, mbahen në një klim të tensionuar, ku inceneratorët, një nga aferat më të rënda të zbuluara ndonjëherë në vendin ton, ka hedhur dritë mbi skandale financiare me miliona euro, ku si gjithmonë, ata që fitojnë janë më pak se 10 emra, ndërsa ata që paguajnë janë me miliona shqiptarë. Një skandal që në fakt ka zënë prej javësh ekranet televizive me lajme, analiza dhe opinione, jo vetëm mbi akuzat dhe përplasjet majorancë opozit, por edhe me parashikimet se kush do të jenë peshqit e mëdhenj që do të përfundojnë në grepat e drejtësisë, teksa në opinionin publik rrallë gjen nga ata që mund të besojnë se i vetmi përgjegjës në këtë histori është ish ministri tashmë i burgosur Lefter Koka. Nga ana tjetër, ajo që po ndodh në vendin tonë është gati e habitshme për çdo ekonomist. Ka një bum ndërtimesh, rritje të çmimit të shtëpive, e prapë në tre ka një kërkesë të lartë për blerje. Kjo në kushtet kur vendi ynë renditet nga të parët për numrin e qytetarëve që jetojnë nën minimumin etik, nën 5 dollar. Asnjë nga institucionet financiare nuk flet për këtë nivel të lartë informalitetin në treg, për të qarkullim të frikshëm të parave të pista. Çuditërisht, të gjithë bëjmë vetëm se hirë, sërisht zero reagim, qytetar dhe institucional. Kjo ndoshta sepse pas një tranzicioni pa mbarim, ku klasa politike na ka gënyer, lodhur, raskapitur dhe denigruar, së ndryshe nga 31 vite më parë, ne na ka humbur nervit të reagojmë e nuk besojmë më askund. As të institucionet, as të drejtësia, as të ndërkombëtarët, çfarë është akoma dhe më e rëndë, ne nuk kemi më besim as tek njëri tjetri. U bë kohë tashmë që kemi hequr dorë nga përmbajtja dhe po përqafojmë fort vetëm fasadën. Një shqetësim që realisht mund të jetë global, por që për Shqipërinë është shqetësim i madh, në kushtet kur vendi ynë është i vogël e tymi duket më shpejt. Për këto e të tjera, na ndiqni sot në Quo Vadis.
Qëndrimet e ambasadores amerikane Yuri Kim bi procesin zgjedhor të 6 marsi dhe përplasit në distancë që pasuan deklaratat e saj me Sali Berishën dhe Komisionin e Rithimelimit, ishin pa diskutim lajmi më i rëndësishëm i kësaj filmjave në vendin tonë. Ndonëse pa emra konkret në përmjet një postimi në rrjetet sociale, diplomatia pati një mesazh të fort për kandidatët e liderit historik të PD, duke u sjellë në vëmendje se Sali Berisha është shpallur non grata. Pyetje për kandidatët. Nëse mbështetësi si juaj kryesor është dikush i përcaktuar publikisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për korrupsion madhor, çfarë po premtoni votuesve saktësisht? Kush do t'ju zotërojë nëse fitoni? Dhe çfarë do t'i detyroheni atyre? Çfarë duhet presin shqiptarët? Çfarë duhet presin Shtetet e Bashkuara? Një mesazh që media dhe opinioni publik ja tashoi qartazi Sali Berishës, njeriu i cili prej nga dita kur është shpallur non grata, i ka shpallur ndërkohë luftë ambasadores Yuri Kim. E pikërisht nisur nga kjo gjë dhe jo me pak diplomaci vet Kim, pak më vonë postoi një tjetër mesazh duke sjellë në vëmendje që Shtetet e Bashkuara kanë shpallur non grata 4 persona në Shqipëri, me cilëve ish kryeprokurori Lalla, ish kreu i bashkisë së Durrësit Vanjush Dako, ish deputeti Tom Doshi dhe ish kryeministri Sali Berisha. Një saktësim sigurisht për të mos lënë shteg për argumenta të tipit përse Kim dhe ambasada nuk reagojnë për përfshirjen direkte të Dakos në fushatën e Durrësit, por merret vetëm me Berishën. Megjithatë, i vetmi që reagoi pas qëndrimeve të Yuri Kim ishte pikërisht ai, lideri historik i të djathtas shqiptare Sali Berisha. Ai artikuloi akuzat të forta ndaj ambasadores amerikane në Tiranë Yuri Kim për ndërhyrje në procesin zgjedhor. Madje nuk nguroi ta cilësonte ambasadoren Yuri Kim si sekretare të Partisë Socialiste. Tronditje madhe miqtë mi. Edhe deklarata sot e guvernatores shpreh te këtë tronditje. Nuk i dalin kërkun hesapet. Nuk i dalin hesapet kërkun. Ajo bën sekretarin ideologjik të Partisë Socialiste. E gjithë kjo përpjekje është e pa shpresë. Si guvernatore lejon vetes të ndërhyjë në proceset brendshme elektorale. Dhe këtu ajo përfaqëson mafjen e George Sorosit. Shkelmbon mbi ligjet dhe parimet e vendit saj të lirë dhe të Shqipërisë. Përplasja dhe qëndrimet e forta të Berishës kundrejt Yuri Kim i kanë vendosur palët në kaje ekstreme me njëra tjetrën. Një tregues gjithashtu edhe për rëndësinë që kanë zgjedhjet e 6 marsit, të cilat tensionin e kanë konsiderueshëm brenda tyre. Një proces i marrë me seriozitet maksimal nga Partia Socialiste, e cila synon të mas forcat me mbështetjen tek votuesit në raport edhe me zgjedhjet e fundit. Por më shumë se kaq është një proces që tensionin më të madh do ta ketë në garën mes demokratëve. Basha dhe Berisha më shumë se sa synimi për të marrë Ramos bashkinë. Garën e kanë mes tyre për legitimitetin brenda familjes demokrate. Vetëm 3 ditë pas nisjes zyrtare të fushatës, Basha vendosi të zbresë në terren, ndonse me vonesë, por t'i parë demokratët në sy e për të kërkuar votën e tyre, më shumë si tregues force ndaj Berishës, sesa si alternativë konkrete për t'i dhënë qytetarëve në këto 6 bashki alternativa qeverisëse. Ndërsa Berisha, i cili po e zhvillon fushatën me një intensitet të korave të vjetra, është i vetëm kundër të gjithëve, me shpresën se atë që nuk e mori dot me forcë në 8 janar, ta legjitimoj me vota nëpërmjet KQZ-s në datën 6 mars. Jemi rikthyer në studion e Kuo Vadis, ka nisur në fakt zyrtarisht fushata për zgjedhjet e 6 marsit. Jemi në mes të fushatës, por njëkohësisht ditën e sotme dy kanë qenë zhvillimet kryesore. Reagimi i ambasadores amerikane, i cili është pasuar nga një valë reagimesh të tjera ditën e sotme, por dhe çështja e komisionit hetimor për inceneratorët. Ka ndëshmuar ditën e sotme ministria e infrastrukturës Belinda Balluku, ish ministri i financave Shkëlqim Cani, kryebashkiaka e Durrësit, e cila kërkon një tjetër mandat në krye të kësaj bashkie. Në këtë moment është kryetari bashkisë së Fierit, e pritet më vonë të jetë edhe zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj. Unë do të diskutojmë për këto çështje në fakt ditën e sotme, kryesisht për zgjedhjet e 6 marsit, por le të ndalemi tek ajo që është kryefjala e kësaj dite të hënë te komisioni hetimor për inceneratorin. Për diskutuar për këtë çështje me mua në studio është bashkuar Erno Bozdo, ish sekretar organizativ i Partisë Demokratike, aktualisht komisioni i rithemelimit. Faleminderit zoti Bozdo që jeni në studio. Petro Koçi, deputeti i Partisë Socialiste. Faleminderit zoti Koçi. Flamur Hoxha, sekretar organizativ i PD-s. Faleminderit zoti Hoxha që jeni në Kuo Vadis dhe Ben Andoni, opinionist. Faleminderit që jeni sot në studion e Kuo Vadis analist. Mirë, zoti Bozdo,
Lozo, si i shikoni zhvillimet e ditës së sotme, në fakt të gjithë këtyre ditëve dhe komisionin hetimor për sa i përket inceneratorit, mendoni se do të ketë një impakt në zgjedhjet e 6 marsit, të cilat janë shumë afër, janë në fund të javës tjetër? Zhvillimet e komisionit hetimor, deklaratat të cilat po bëhen, gjithë këto zhvillime, gjithë kjo zhurmë? Për fat keq, jo. Nuk mendoj, sepse besoj që është bërë një përpjekje masive nga ana e majorancës për të kopësitur letrat veçanërisht në 6 muajt e fundit, me njerë pas zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit. Dhe mendoj që majoranca në bashkëpunim me gjitha levat që ka, që kontrolon sistemin e drejtësisë, edhe spakun brënda në qofë se doni, e ka mbyllur për mendimin tim personal, procesin e llogaridhënies politike me, le të themi, veçimin e ish-ministrit Koka si Koka e aferës inceneratorëve. Nuk mendoj që do të goditet, do të isha i supozuar që goditet dikush tjetër, sepse nëse i hapet kjo lloj arade, siç janë të gjitha faktet, siç janë të gjitha dokumentat që tregojnë, kjo nuk është më punë e Lefter Kokës, asë e Arben Ametat, asë e Angela Gacit, të gjitha fijet shkojnë dhe lidhen, atë që kemi thëmë brekosh, drejt për drejt tek Edi Rama. Dhe Edi Rama nuk e ka luksin të lejoj një domino t'il kaq të rrezikshme. Më vjen keq të them, komision apo jo komision, hetim apo hetim, kam përshtypjen që sa do e rënd, dhe është realisht për mua është afera më e rëndë, mega afera më e rëndë korruptive ndonjëherë, nuk është vetëm çështja e korrupsionit, po harbutria dhe arroganca me cilën është përvetësuar, është grabitur paraja e taksapaguesve shqiptar, është ulëritse. Ulëritse. Kur shikon dhe skemën, them nuk ka mundësi që të ndodhi një gjë e tillë, as në vendet afrikane nuk ndodhi një gjë e tillë, as në shtetet dështuara të botës tretë nuk ndodhi një gjë e tillë, ja pra në Shqipëri ka ndodhur, por mendoj që për fat keq, edhe si rezultati gjithë dështimeve një pasqyshme, qoftë në reformën drejtësi, qoftë në panshmërinë e komisionit vetimit, qoftë tek SPAKU, besoj që ky është një proces i kompromentuar dhe pavarësisht çfarë mund nxjerr komisioni, pavarësisht sa dokumenta të tjerë dalin pavarësisht komisionit, pavarësisht se çfarë mendon opinioni publik, nuk mendoj se do ketë në një përshkallëzim politik atje dhe ashtu si që meriton Shqipëria, si që do opinion publik shqiptar. Së duko që i trëmbeni një ndikimi që mund të ketë ky proces në zgjedhjet e 6 marsit? Deri tani drejtësia ka dënuar vetëm, po themi, titullar të ekzekutivit ose ish të Partisë Socialiste, jo të Partisë Demokratike, dhe fakti që bie fjala dhe gjykata kushtetuese nuk e shkarkoi Ilir Medh, dëshmojnë se është jo e bazuar në fakte pretendimi që drejtësia është e kapur nga majoranca. Procesi që ka nisur në parlament është një proces hetimor parlamentar, nuk është proces hetimor i sistemit të drejtësisë. Fatkeqësisht politika në Shqipëri ka sëmundjen e, po themi, përtej 80 viteve. Pra ose 80 vite e këtej, ku politikani kthehet në hetus, në prokuror. Dhe këte kam parë dhe në sjelljet në komisionin parlamentar, harbutria, drejtimit, arroganca, prepotenca, shkelja flagrante e dignitetit njerëzor e kanë dalluar këtë komision. Në thelb, komisioni sigurisht është një instrument të demokratik, sepse është opozita ajo që është institucioni i dyshim i rëmimit të çdo, po themi, të dhëne që mund të çojë në konkluzione për korrupsion apo për shpërdorim detyre, dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Por abuzimi me këtë lloj pushteti mendoj se është një lajm i keq, nuk është një lajm i mirë. Ajo, unë mendoj se sëmundja kryesore e politikës është mos respekti për dinjitetin njerëzor. Thash është një sëmundje e vjetër që ne vazhdojmë ta fotokopjojmë fatkeqësisht edhe sot e kësaj dite. Bën shumë mirë opozita që kërkoi komisionin hetimor, është shumë mirë që heton lidhur me një çështje që ka ngjallur pikpyetje të mëdha. SPAKU ka dhënë një përgjigje deri tani. Ka filluar dhe ai të hetojë, ka ndaluar persona të rëndësishëm. Dhe mendoj që është një zhvillim, në thelb do të ishte shumë pozitiv nëse s'do ishte shoqëruar me këtë shkelin brutale të dinjitetit
njerëzor, a do ketë efekt në zgjedhje? Nuk e besoj. Nuk besoj se do ketë efekt në zgjedhje. Përgjithsisht, mendoj se këto janë zgjedhje vendore dhe rëndësia politike e tyre është tetë relative. Shumë pak relative në raport me, po themi, rastin kur ka zgjedhje të përgjithshme vendore. E qartë. Mirë, po, Zoti Hoxha, nesër janë thirrur për të dëshmuar kryetari i bashkisë Tiranës Erjon Veliaj dhe sekretari i përgjithshëm i PS-s Damian Gjiknuri, ndërkohë mërkurën është kryeministri Edi Rama. Çfarë prisni nga ky komision? Së pari unë dua të theksoj që jam i prirur, dua të besoj dhe do kërkoj që në Shqipëri të ketë drejtësi. Kjo është ajo pjesa më e rëndësishme që ndoshta në këto 30 vite mesazhi që është dhënë shqiptarëve nuk ka qenë ajo që duhej. Pikërisht për këtë, mendoj që drejtësia ka qenë e kapur. Uroj që të lirohet pak, të jeni drejtësi që të bëj atë që duhet edhe për pjesën tonë që në takon si opozit, si parti demokratike, por pikërisht edhe për atë që ne kemi thënë, shqiptarë din, që nga qeverisja për i vitit 2013, asnjëherë nuk është bërë drejtësi. Pikërisht, për gjithë shka që partia demokratike ka bërë, ne sot kemi një ish ministër të mbrënshëm, në burg, të dënuar. Pra, ato fjalët e thëna nga kryeministri Rama, para medjave, para shqiptarëve, në çdo fushatë që ka bërë, për e qeverisje për shqiptarët, pa korrupsion. Tashmë u vërtetuan. Rasti konkret i komisionit të inceneratorëve, që në rastin konkret që po flasim, janë dhe dy komisionet e tjera që janë nisë me partijës demokratike, që ofta i maskratës zgjedhore, po dhe pse jo dhe i qeshtës Beketi, janë qeshtë që duen të hetohen dhe në fund. Dhe në këtë rast, do doja që edhe për mua që jam pjesë e politikës për pak kohë, dhe të bëhet drejtësi, dhe të bëhet një veting me së politikës, dhe të shtrijet kjo drejtësi, ndoshta në këtë rast, të monitoruar nga ndërkombëtarët, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që e shoh si shpresa vetme, edhe pse nuk është se jemi të kënaqur, e shoh si shpresa vetme që mundet dhe do na bëjë të mundur që në këtë vend, pavarësisht se jemi në prag zgjedhjes, dhe pyetja është me të drejtë edhe juaj tek efektet që mund të ketë në të zgjedhje të pjesëme lokale, unë gjykoj që sado pak, qoftë 10 apo 15 apo 20% tek elektorati i cili do shkoj të votoj me 6 mars, do të jetë një reflektim për këtë do votoj, sepse flasim për vot për parti politike. Në këtë rast kemi partinë socialiste, që është pjesë e qeverisjes më shumë se 2 mandate, dhe në konkretisht, besoj që gjithë Shqipëria do të ketë vëmendjen dhe do të ndjekim dëshmijet e të gjithë funksionarëve dhe të kryeministrit Rama. Nga eksperienca e komisionit hetimor nuk kanë dhënë një rezultat që duhej, por mendoj që do doja që SPAKO apo gjithë organet e drejtësisë të vend para përgjithsisë, gjithë ata që kanë shkaktuar, jo vetëm inceneratorët, por çdo afer korruptive që në këto 8-9 vite kanë qenë gangrena e Shqipërisë. Zotë Andoni, ka pasur një batutë në Shqipëri në qoftë se do të prodhosh shumë zhurmë pas një rezultat konkret ngri një komision hetimor. Mendon se do të prodhoj diçka ky komision? Po ky dedikohet Zotit Churchill. Është për shqiptarët, ne nuk kemi ato një periakon. Po, në Shqipëri nuk kemi parë asnjë që të prodhoi një rezultat konkret. Por, fakti që ngrihet një komision është gjë e mirë. Është gjë e mirë sepse tregon seriozitet. Problemi është mënyra se si do trajtohet. Drejt kushtetuese komisioni, ha? Po, drejt automatike kushtetuese. Absolutisht. Por, mënyra se si drejtohet, mënyra se si organizohet, mënyra se si arrihet serioziteti për të pyetur, për të kërkuar, kjo është që e madhe për një komision, sepse e thotë shumë mirë, Zoti Bozo, që kjo është e drejtë kushtetuese dhe këtu mbaron. Por serioziteti për të shkuar drejt një përfundimi dhe dashamirësia, në këtë rast nuk quhet dashamirësia, po fakti për ta pranuar të paktën atë të vërtet që del nga inceneratorët, kjo do të tregoj emancipimin e parlamentit tonë. Mendoj që është një cak i ri për SPAKU-n, e para për të parë profesionalizmin e tyre, jo thjesht atë që ne themi gjithë kohën dhe pare gjykohën, por pjesën profesionale, sepse është diçka shumë e vështirë dhe janë të ndërthura, shumë interesa, shumë faktor. Dhe mendoj që SPAKU nuk mund të ri kaq i fjetur,
Do të thënë, duhet të jetë pak më aktiv, duhet të jetë pak edhe më, si të them, duhet të ketë geografi, geografi preke diçka më të madhe. Shqiptarët presin shumë dhe po sakrifikohen shumë për reformën në drejtësi. Me gjitha të jemi në fillime, kurse përse për këtë pyetjes tuaj, në qofë se do më lejoni, nuk pres në një gjithë madhe, për shkak sepse në momentet ku jemi, të gjitha bashkit e kanë baruar buxhetin, madje paradoksalisht ka pas edhe për shkak si në bashkin e Vlorës, që kryetari nuk shkonte për miratimin e buxhetit, paradokse, por gjithsesi qënësia e kreut e një administratori lokal në këtë kohë, deri në fund të kohës për ardhin e zgjedhjeve të ardhshme, është shumë e pakët. Është në mendimin tim një vëzhgim për pjesën statistikore, dhe që është problemi më i madh në Shqipëri. Kemi pasur vetëm 2 zgjedhje që kanë qenë 50.pak%, të gjitha janë poshtë 50%. Ashtu si zgjedhjet e përgjithshme dhe në lokale, fatkeqësisht, drejton dhe ne drejtohemi me verdiktin e gjysmës së popullsisë së vendit. Dhe ky është një shqetësim akoma më i madh. Mendoni se do ketë pjesëmarrje, kam përshtypjen se kur është dhe një mandat, ky është një vjeçar, njerëzit janë të zhgënjur. Janë më pak të motivuar janë për të. Kryesisht të zhgënjur. Dhe momenti përçarjes shumë të madhe të Partisë Demokratike ka ndikuar jashtëzakonisht, ka humbur identitetin një partie shumë të madhe. Që njerëzit mezi po presin atë momentin kur do rivendoset. Çfarë do të ndodhë që do të bashkojë sërish? Kërkoj që kanë, më falni, zoti Koshi, kanë një problem shumë të madhe të këpjesa e Partisë Socialiste, ka një ngopje të jashtëzakonshme, dhe mos harroni që zgjedhja gati mono në kohën e me mos pranimin e Partisë Demokratike për të marrë pjesë në zgjedhje, e ka lodhur publikun jashtëzakonisht. E ka lodhur sepse ti pret një politik lokale nga administratorë të cilët kanë treguar që kanë probleme shumë të mëdha. Mjafton për shembull të shikosh të çekosh pak problemet sociale, shërbimet janë me probleme shumë të mëdha, infrastruktura me probleme shumë të mëdha. Këto janë gjëra reale që njerëzit edhe me këto zgjedhje, un prapi më shoj asaj pjesës statistikore, do shohim sa ky kampion do tregoj kampionin e përgjithshëm të Shqipërisë të 50%, kjo është më shumë kështu. Dhe ajo që do tregohet ndërmjet dy pjesëve të Partisë Demokratike. Kush do legjitimohet nga vota e qytetarëve? Nuk legjitimohet, nuk është besoj në këtë moment, por gjithsesi tregon një lloj force para njëri tjetrit. Kjo është në këtë moment. Do të thosë, ka pasur një replikë sot në distancë midis ambasadores Yuri Kim dhe ish kryeministrit Sali Berisha, një reagim më pas zyrtar të Komisionit të Rithemelimit në lidhje me deklaratën që ambasadoria ka bërë. Si keni lexuar këtë deklaratë 3 ditë pas nisjes fushatës? Pavarësisht se unë jam palë dhe pavarësisht se pikpamjet e mia shprehen tërësisht në deklaratën zyrtare të Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike, mendoj që për çdo vëzhgues, le të themi normal, asnjë anës, që kupton së do pak nga punët e diplomacisë dhe punët se si diplomacia ndërvepron në situata tilla, është e qartë që ndërhyrja e zonjës ambasadore te kalon, edhe për faktin se fushata ka filluar tashmë zyrtarisht, te kalon gjitha llojet e caqeve. Nuk është e papritur, nuk ka thënë asgjë që nuk e ka thënë më parë, por në një fushat elektorale, kur praktikisht kemi hyrë në tjetër lloj stine politike, dhe kur diplomatët përgjithsisht janë të tërë të tërhequr dhe ndërhyrja është gati arrogante, është për të thënë që unë nuk heq dorë nga bindja dhe qëndrimi i saj. Besoj përgjigjen e ka marrë sot, e ka marrë nga deklarata e Komisionit Rithemelimit, i është kujtuar zonjës ambasadore në 21 konventës së Vienës, ku praktikisht vendoset një limit në çmënyrë ambasadorët dhe trupit diplomatik mund ndërhyjnë në punën e brendshme të një shteti, por nga ana tjetër, besoj që edhe replika e zotit Berisha sot vinte te gishtin atje ku unë besoj që është problemi i vërtet. Qarqet të caktuara, shumë afër qeverisë, që kanë sponsorizuar dhe lobojnë fort
për të mbajtur në këmb një regjim thellësisht korruptuar, ndoshta regjimi më i korruptuar ndonjëherë në Evropë, në jetë të jetëve, dhe pa diskutim regjimi më i korruptuar në Shqipëri në 30 vitet e fundit, për krahet fort nga një lobimi të caktuar, dhe ky lobim besoj unë po bën çmos edhe në përçarjen e opozitës, edhe në eliminimin e figurës kryesore të opozitës që është Sali Berisha. Qartazi situata nuk është ajo që ata do të donin, qartazi situata ka dalë jashtë kontrolli, nervozizmi i Twitterit të sotëm e tregon të qartë këtë gjë, fakti që Twitter bëhet me nxitim të madh në kulmin e fushatës elektorale tregon që gjërat për ata që e thonë këtë gjë nuk janë as pak ashtu si i parashikojnë dhe as pak ashtu si i dëshirojnë ata, por është shumë e qartë. Pyetjet që zonja ambasadore ka bërë, në radhë parë bën mirë t'ja kërkoj vetes. Ku varet dhe çfarë do i tregoj fondazve dhe kush është imazhi i Shtetit Bashkuar të Amerikës sot në Shqipëri që përfaqësohet nga ajo? Ka ribër një Twitter të dytë ku ka përmendur katër emra, të cilët janë ngrata, me Syrevan Gjushdakon, i cili është sot një nga emrat kryesorë që po bën fushatën për kandidatën e Partisë Socialiste në Durrës. Ju si e keni rrezuar zoti Koçi këtë deklaratë, këtë prononcim të ambasadores amerikane në Shqipëri? Që ambasadoria nuk flet në emrin personal, flet në emër të Shtetit Bashkuar të Amerikës, pra të Departamentit të Shtetit, dhe këtë s'duhet të harojmë asnjëherë. Amerika është një shtet që nuk do ta falte kur gabimin e një ambasadori në çdo rast. Që do të thotë që qëndrimet e saj, edhe nëse dikush i quan jo diplomatike, janë të raportuara mirë me Departamentin e Shtetit. Mendoj që Shtetet Bashkuara Amerikës janë shumë të përqendruar në fushën e ndërtimit të shtetit ligjor dhe luftës kundër korrupsionit, por sidomos për sigurinë. Në kontekstin aktual, mendoj që Ballkani është një nga pikat ku ndikimet ruse janë, të themi, prezente, dhe Shtetet Bashkuara Amerikës gjykojnë se politikanë të cilët rrezikojnë stabilitetin e ndonjë vendi ose edhe të rajonit duhen mbajtur më njëan. Megjithatë, sot ambasadora i është referuar korrupsionit. Pra në deklaratën që ka bërë për zotin Berisha, duke quajtur të akuzuar për korrupsion madhor, pra për korrupsion të madh. Ju pajtoheni me qëndrimin e ambasadores? Po nuk është e rëndësishme sa pajtohemi ne, sepse... Jo, sepse e bëj këtë pyetje, sepse ndërkohë, dhe... dy nga emra Tom Doshi ka është në Shkodër, që unë e mbështes ambasadoren, kolegët e opozitës do thonë, ja, pra do jepi argument që ambasadorja po mbështet regjimin në thonjza. Pra, është ajo që thash fillim, çdo qëndrimi saj është i rakorduar në detaj, edhe besoj në çdo presje. Referimi për 4 vjet sigurisht tregon që qëndrimi i tyre ndaj korrupsionit në Shqipëri nuk është i anshëm, është po themi gjithë goditës, është për të gjithë. Dhe besoj këtë ka dashur të thotë që nuk është se është një goditje e përzgjedhur individuale ndaj një personi siç është zoti Berisha, por është, si më thon, një goditje me spektër 360 gradë, për dhe këtë kapi rrjeta e ndëshkimit në planin diplomatik, sepse ajo që ka përcaktuar Shteti Amerikan është shpallja non grata, pra që personi që është shtetë asnjë një vendi tjetër nuk ka drejtë që të hyjë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe ndërkohë, nëse ka raste kur mund t'i ndëshkoj dhe po themi në aspekte financiare, nëse ka asete financiare në Shtetet Bashkuara, apo aty ku ata mund të kenë, po themi, ndikim ose pushtet. Kështu që unë e gjykoj qëndrimin e Shtetet Bashkuara si një veprim që është shpëtimtar për drejtësinë në Shqipëri. Pa Shtetet Bashkuara, reforma drejtësisë do bëjë kurrë. Domethënë, unë e kuptoj, vullneti i Partisë Socialiste ka qenë i qartë, i plot, por pa presionin e Shtetit Bashkuar dhe të BE-s natyrisht, kjo reformë nuk do të bëjë kurrë. Dhe ju e dini që ka një pjesë të opinioni këtu që akuzon që, po themi, instrumenta ligjor dhe kushtetues të sistemit drejtësisë nuk justifikojnë
po themi sovranitetin e shtetit, apo jo? Si që është rasti i operacionit ndërkombëtar të monitorimit, apo jo? Që është një zgjidhje, po themi, sui generis, është një gjë e veçantë, që para se kanë shtetet e tjera. Që do të thotë se nuk mund të bëj kjo reform pa këto zgjidhje që vinë me nën presionin dhe nën ndikimin e ndërkombëtarëve. Po sot e po. Pikërisht çështja, sepse qëndrimi ndaj korrupsionit nuk është i balancuar, duke mos qenë i balancuar nuk kthehet në qëndrim të vërtet. Pa dashur të bëj asnjë replikë me Petron për këtë çështje, por këtu është çështja. Sikur qëndrimi ndaj korrupsionit të ishte qenë i balancuar, e para një herë unë besoj se një pjesë e madhe, absolutisht shumë e madhe e majorancës, mjafton të kujtoni skandalet pa fund, sot do të ishin duke dhënë llogari brën për para drejtësisë. Ministra të tërë, ndoshta një kabinet i tërë, me në krye Edi Ramën, sot do kishe qenë minimalisht, jo thjesht duke dhënë llogari, po me dënimet për kace. Një gjë e tillë, dy ish ministra janë në burg. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Janë 7 apo 8 të tjerë me afera të tmerrshme nga mbrapa që nuk i prek njerëj. Me afera të tmerrshme nga mbrapa që nuk i prek njerëj. Dhe mbi të gjitha, mbi këto qëndron sekretari përgjithshëm i kryeministrisë, Agaçi, dhe mbi të qëndron shefi i Edi Rama, për cilin asnjëri nga shtetit zot preket. E dyta, besoj për opinionin publik është shumë e qartë që goditja ndaj Sali Berishës nuk bëhet në emër të korrupsionit. Nuk goditet ish kryeministri 10 vjet pasi ka rënë nga pushteti dhe nuk ka asnjë lloj leve për të bërë korruptor. Në një kohë që qeveria bën namin dhe bën kërdin, në një kohë që flitet për një sukses në reformën drejtësi, po praktikisht skepticizmi sa është rritur për të mos thënë që unë sot jam në mosbesim të plot, nëse ndonjëherë reforma drejtësi do t'i japi këtij vendi atë që meriton. Pavarësisht se çfarë flitet nga ndërkombëtarët, pavarësisht se ndodhen në presionin e tmerrshëm të një dështimi sipas të dhënave të tyre të brendshme të një reforme të dështuar, në raportet e tyre të brendshme e quajnë pikërisht kështu, pavarësisht se çfarë thon publikisht, reforma e drejtësisë sot ndodhet në pikën më kritike. Ka prodhuar institucione të cilat jo vetëm është shumë delikate dhe elegante të thuhet që nuk e kanë justifikuar qëndrimin ndaj publikut. Është shumë më tepër se kaq. Kanë shërbyer si mburoj për të mbyllur çështjet. Ju të shikoni që Spaku, me drejtë zoti Andoni thotë që është në provën më të madhe, do shikojmë se si do ta përballojë këtë provë Spaku. Do të kemi për ta parë. Dhe këtu do të jemi, këtu do ta diskutojmë përsëri. Pra, ne shohim një zhbalancim të tërë në luftën kundër korrupsionit. Shohim që goditen personazhe të cilët nuk janë në pushtet për 10 vitesh. Dhe shohim që goditen njerëz periferik totalisht nga ana e majorancës. Në një kohë që ministra të tërë, koncensione, kontrata koncensionare, shpërbërje institucioneve, kontrata që nuk dihen ku janë, domethënë ti hysh këtë muhabetin në 8 vite, 9 vite të qeverisë së Edi Ramës është një histori më vete dhe asgjë nuk ka ndodhur. Dhe asgjë s'është duke ndodhur në krahasim me atë që duhet të ndodhte. Kështu që dy gjëra. E para, reforma e drejtësisë nuk ka dhënë fryte. Çfarë ka provuar deri tani është pazotësia e saj për të goditur korrupsionin. Dhe faktet ndoshta jo të drejtë për drejta, por shumë të qarta, perceptimi fort dhe faktet të tërthorta që është e kapur nga majoranca. E tjetra, zhbalancimi i qartë i një segmenti të politikës amerikane në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Sepse do thoni i merrni seriozisht, po i marr seriozisht. Siç i marr seriozisht edhe qëndrimet e ndërkombëtarëve ku flasin për sukses të jashtëzakonshëm luftën kundër krimit të organizuar dhe ne dimë çfarë ndodh në Shqipëri, kur në 2017 në vendi ishte i mbuluar e gjithë me drogë dhe askush nuk fliste, vajtën e morën Samir Tahirin e çuan dhe në zyrt presidenti amerikan, ja. Po ky trup diplomatik, po ai ambasadore bëri një gjë të tillë. Pra, të gjitha duhet i marrim, unë ftoj të tërë që jo në emër të sovranizmit, po në emër të dinjitetit dhe inteligjencës njerëzore, ti mendojnë këto fakte si që janë të vërtet. Askush nuk është i kulluar, ne nuk kemi më Shqipëria e vitit 1991, dhe Amerikanët nuk janë më ata, garda e vjetër republikane apo demokrate, që në emër të shtetit ligjor nuk falnin. Gjërat kanë lëvizur thellësisht në një drejtim tjetër. Geopolitika, me sa duket, po bën lojën e saj dhe nuk kemi më të rëndësishëm siç kemi qenë. I ftoj të gjithë ta gjykojnë në këtë sy. Duke e parë në këtë sy do të jemi më të vërtet me veten dhe më të vërtet edhe me ata që kemi përballë. Një fjali. Po. Sepse
Nuk te kam replik në kuptimin që s'do doja keq kuptim nga jo vetëm nga ju, por edhe nga ata që na ndjekin. Nuk thash për balancim, do ishte e gabuar. Unë nuk jam, nuk e thash dhe nuk jam për balancim. Unë jam për goditje 360 gradë. Dhe deri tani janë dënuar vetëm ish deputet ose ish ministër socialist. Kaq. Zoti Hoxha, si e lexuar? Unë dua të nuk do doja që të kisha stofin politik për diskutuar atë që përfaqësuesi i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Komisioni i Rithemelimit, qoftë në deklaratën e fundit, bëjnë njëri me tjetrin, por gjykoj që ndoshta për atë që tha dhe Eno, me të drejtë, në Shqipëri nuk ka pasur drejtësi. Dhe pikërisht për këtë, do doja, do kisha dashur që me kohë qeverisja e Edi Ramës të kishte rënë të mos ishte në pushtet për gjithë ato afera që kanë ndodhur në sytë shqiptarëve. Dhe është pa imagjinueshme, pa konceptueshme se si sot ne kërkojmë dojmë drejtësi, apo të pretendojmë të shkojmë drejtësisë në fund, nëse ne nuk do dënojmë të paktën gjysmën e kabinetit të qeverisjes, apo të ish-qeverisjes, sepse jemi konkret, jemi real, që kemi parë aferat nga më të pa imagjinueshme, nga njerëz anonim, shoqëri anonime, me njerëz që nuk ekziston, njerëz që janë larguar. Nuk mundet kur në qeverisje me një kryeministër që të bën gjëra të tilla, të cilat ne mund të zavrojmë dhe mund të flasim gjithë natën këtu, dhe një kryeministër të ketë mandatin e tretë. Dhe në këtë rast, qoftë OMN-ja apo qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo partnerët tanë europian, të rrinë në heshtje, të jenë kratyre, se është edhe problem imazhi, problem edhe dhe në këtë rast e ndodhim në faktin që sot siç e rasti incineratorëve që do dëshmojnë të gjithë, pa dha të tjera që un pres, mezi pres, si qytetar në radhë parë, jo si pjesë e politikës, se kjo është pjesë ndoshta fundore që duhet ne atë bën që të diskutojmë. Mezi pres që drejtësia dhe nëse drejtësia nuk bëhet e tillë, do të thotë që kjo është një drejtësi fars dhe është drejtësi e dështuar. Fakte ka, janë gjëra të normale që shifen sot në këto vite qeverisje dhe nuk mund të fshihen dhe nuk mund të bëhen pa qenë të monitoruara, pa qenë të urdhëruara, pa qenë të mbuluara, pa qenë të dedikuara nga kryeministri Edi Rama. Ky është gjykimi. Jo, unë do të kap diçka ndryshe. Ka një fetish në Shqipëri përse për këtë rolit të Shtetet Bashkuara të Amerikës. E gjenë gjithmonë më vështirë në Shqipëri që të thua që unë s'jam dakord me politikat e Shtetet Bashkuara të Amerikës, se me njëherë fillon pjesa patetike që thotë prej tyre u qiro Kosova, ta kanë qenë kranesh, etjere, etjere. Në fakt, po ta qëmtosh historinë, nuk është ta mamësh. Është fati madhë për Shqipërinë që gjendet në valen e interesave pragmatiste të tyre. Të them vetëm një element, Miloševiçi ka qenë nga njerëzit më pro-amerikanë në ish federat. Ishte njeriu që u hëngri kokën gjithve, sepse kishte mbrapa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte i doktoruar në Wall Street. Dhe rasti nuk ka ndoshta paralel me Shqipërinë, sepse kuptohet, neve jemi një regjim tjetër. Por problemi madh është që ky fetish na pengon në shumë momente që ne të gjykojmë. Nuk ka një barazi në protokoll ndërmjet zonjës, në fjalë dhe kryeministrit. Aman. Ka diçka të departamentit që thuhet nëpërmjet saj. Dhe ne duhet mësohemi që në momentin që kemi lëshuar pavarësinë, që verdiktet të tilla do na vinë në këtë moment, por do na vinë edhe në momentin që Ramës nuk ka për t'i pëlqyer dhe që do e godasin direkt atë dhe që duhet përgatitet. Dhe duke gjykuar në këtë lloj mënyre, është e vetmja ajo që ne mund të shirojmë nga kjo që e tha ambasadoresha amerikane dhe gjithçka është e bindur. Problemi më i madh në vendin tonë është ky që mënyra se si ata po testojnë pjesën e grupit të rithemelimit që ka eklipsuar zoti Berisha, është ky që do keni tamam frymën e Berishës apo do jeni grupi që doni të rithemeloni Partinë Demokratike. Ky është shqetësimi më i madh i ambasadës amerikane me çfarë shikoj.
Por personalisht, mesazhin e fundit ambasadorit? Personalisht, nuk ka pëlqyer asnjëherë që qoftë zoti Erdogan, qoftë zyrtar amerikan, qoftë zyrtar të ndryshëm të huaj, me të gjithë krerët e politikës shqiptare, në caqet e zgjedhjeve i kemi në Shqipëri. Ata kanë përvojë demokratike shumë më të madhe se ne, kanë kanone demokratike shumë më të përcaktuara se ne. Mendoj që mund na shpëtoni në këto momente, por me çfarë shikojmë, nga që reforma në drejtësi nuk është futur në ulli, për mendimin tim që në momentin kur janë ngritur të 140 kartonat pro, aty që aty ka filluar probleme. Si që aty mund bësh një lloj rezistence duke pasur parasysh dhe karakterin antropologjik të shqiptarëve, se si do e bëje këtë reformë. Se s'mund bësh një vend me kaq korrupsion, me kaq probleme. Mirë, po ne dimë gjithë se si u bën 140 vota në atë parlament. Të lutem, absolutisht për këtë ke të drejtë, por do të them diçka. Në një vend që ke segmente të tëra me korrupsion, me problematika, nuk mund të kesh një segment, një pushtet ta kesh purit të pastër fare. Sepse duket shtet absurd dhe pasaj është rast sui generis për të marrë në magistratur ose në kështu, nuk mund të ndodhi. Dhe prandaj na duket shumë e çuditshme kjo e zonjës, por në fakt do realisht që të vendosi pikat mbi jo thjesht për zotin Berisha. Vjen keq që lexohet vetëm për zotin Berisha. Ka qenë zoti Dakoj që është në fushat në Durrës. Kemi një video të Tom Doshit që... në fushat në Shkodër, ditën e sotme që është publikuar. Zoti Doshi flitet shumë, për shumë problematika, por të lutem, ndoshta nuk e keni këtë pjesën e trashëgimisë e kështu, është prishur qyteti më i madh antik i Mesdheut, e kuptoni apo jo? O nuk e di si nuk i dhem pas njeriu. Është prishur vetëm të them diçka një rast në Durrës, është prishur lagja zejtare, që ishte më e madhe se lagja e Pompeut në Itali, e kupton? Ka ndërtuar pallat, dhe aty brenda ishin dhe njërës partiz demokratike kur u pa, dhe njërës partiz socialist. Kjo është dhimbje, kupton. Prandaj, kur thot zonja në këtë rast, unë vet një farë mënyre si njëri, de jure nuk e pranoj, se them, ore, unë jam i pavarë, jam shteti pavarë, por de facto më pëlqen. Më pëlqen që një farë mënyre të kenë frikë, por me që shikoj nuk kanë frikë. Zonja vazhdojnë nga na e vetë, këta vazhdojnë nga na e tyre, të janë në fushat normalisht. Sepse ndoshta duhet të kemi një lloj standardi në Shqipëri, kë do të ndalojmë që të merret me fushat? Ata të cilët janë të dënuar nga drejtësia shqiptare ose nga institucionet e rëndësishme, apo ata të cilët thjesht shpallen non grata, sepse non grata, po. Standardi është vetë individi, homo albanicus shqiptari, shikon që një njeri që të mashtron vazhdimisht, qofse zoti Dako të del dhe të bëri veljer aty, që ankohet gjithë Durrësi, thotë, të lutem, i brakti salla. Dhe këtu kthehemi edhe një herë te reforma në drejtësi. Nëse dosja 184 dhe 311-19 sa ishte, do t'i shkoje deri në fund, do t'i shkoje me spak. Aty vangjush Dako dhe vangjush të tjerë të dilin të përfshirë në mënyrë personale për trafik votash, për ushtrim të ndikimit të pushtetit në mënyrë të paligjshme, për presione, për lidhje me grupe krimit organizuar. Pra, këtu fillon dhe këtu mbaron kjo histori. O besoj, jemi të gjithë të kapur në një zinxhir dhe e keqja është trashur kaq shumë dhe ndodhemi ndoshta në këtë situatë. Jemi edhe diçka, edhe nuk mund të harrohet zoti Berisha. Nuk mund të harrohet, unë kam qenë në kohën tonë, 97-98, kemi heqë picirin. Juve ju duket shumë tani si fetishe kështu. Kemi hequr picirin për njerëzve të zotit Berisha. Nuk duhet të harrohen këto. Dhe problemi më i madh i shqiptarëve është që harrojnë për të keqen e tyre. Dhe më vjen shumë mirë që ju nga anagrafike keni zgjidhur shumë mirë. Këta njerëz nuk duhet të ishin në fushat. Grupi i rithemelimit ka 28 njerëz që ke qeft flasësh veç e veç me ata. Ka një gjë. Se duhet dalë zoti Berisha. Ajo që e bën të pabesueshme, do të thoja unë, pikërisht të lojë renditjeve, barazimi midis, po. Midis Berishës, dhe unë besoj që Berisha nuk është atje fare për çështjet korrupsionit, se kjo është qesharake,
është për 1 milion arsye tjera, të më pyesësh nuk di të them, ose mund të filloj të hamancoj vetëm për korrupsion, nuk është, dhe pasaj personazheve të cilat janë të famshme, jo vetëm për korrupsion, po edhe më shumë se për korrupsion, për akte kriminale dhe më të rënda se kaq. Barazimi këtu, pastaj e bën gjën thellësisht pa besueshme. Eno, kam frikë diçka, kur burgjet tona janë të mbushur me njerëz fatkeq, duhet të quaj, familjar, gjynafqar, ndoshta nuk është fjale për shtatshme, dhe shikosh familjarët e ti sa të pasur janë, lutem. Kjo është për shkak të mungesës së sistemit të drejtësisë që prap familjar është shqetësuese, e kupton? Është realisht shqetësuese dhe duhet të ndërgjegjësohemi, e kupton? Po s'u ndërgjegjësua vetë shqiptari, një ndërgjegjësim po e bëjnë. Derisa shkojnë votime 46% është gjëja më e madhe. Unë besoj se edhe në votime të arë. Vetëm instrumenti. Po. Sepse ne kemi dhe një ligj për dekriminalizimin. Një ligj i ashpër në fakt po. Për Shqipërinë dhe edhe mes kandidatëve të cilët janë prezantuar, është kandidati i Partisë Demokratike në Rrogozhin, i cili kishte deklaruar se në vitin 1999 ishte dënuar në Mosgabim në Itali për armbajtje pa leje. Kemi bërë një ligje shumë të forta, apo e kemi të vështirë ne të zgjidhim njerëz me integritet në Shqipëri? Ka njerëz me integritet, por ne e kemi të vështirë të zgjidhim. Është ke, më fal Fatos, qofse do të flas. Okej, okay, vetë lutem. Më vinë referencat nga letërsia, me që marr me letërsi. Keni një rast të famshëm ke Shakespeare kur dha dënimin. S'po e them verbën që kështu. Kuptohet ai ishte fajtor dhe tha, po e preve pak më shumë, do dënohesh ti, tha. Do pritesh ti. Këtu nuk funksionon kjo lloj drejtësie. Po të funksionon të kjo lloj drejtësie, nuk do ishim këtu ku jemi. Ne nuk duam të bëjmë drejtësi. Dhe ne nuk kemi akoma fajtorët e 97-s, nuk kemi fajtorët e 98-s. Ti nuk ke fajtorët e vitit 91-92 janë arruar fare. Nuk ke fajtorët pse u prish Shqipëria, pse u shkatrua. Kupton? Si do bësh ti tani në këtë kohë të bësh demokracinë siç e thoni ju. Ne vetë nuk duam ta bëjmë drejtësinë. Qartë. Këtë dëgjoj. Pikrisht kjo pjesa që ne sot po mundohemi të transmetojmë është ajo pjesë të cilët ndoshta edhe ne nuk flas në emër të qytetarëve që thjesht sot në grada transmetohet si dikush që ndoshta nuk ka probleme apo ndodhë një situatë që nuk duhet të ishte. Dhe kjo në fakt është fatkeqësi, sepse ne duhet kishim drejtësi, dhe nuk duhet masnim etalonin e drejtësisë me atë të qenit non grata në një shtetë, si që në shtetë dhe bashkëpurët Amerikës. Pikrisht për këtë, në këtë rast ju po flisni për personat e cilët janë pjesë e fushatës, unë nuk kam ndërmend të hy, unë mund të ndërhyj debatit qoftë edhe për kandidatët tanë, qoftë edhe për atë që Partia Demokratike. Është kandidati i Rrogozhinës, i cili është diskutuar shumë në media në këto ditët e fundit. Sot faktikisht flitet në media, transmetohet, por atë që tha dhe Beni që në këto 30 vite më shumë flitet në media dhe nuk flitet me ato që janë argumentat ligjor, ato që të jep verdikti i drejtësisë. Se pikrisht për këtë ne flasim për ligje, flasim për atë që ne bëjmë, që kopjojmë, se nuk e së shpikim rrotën, por në fund fare ne nuk i zbatojmë. Dhe pikrisht për këtë ne ndodhem në këtë ditë që në këto 30 vite nuk është bërë kur drejtësi. Dhe kjo ka krijuar atë urtekun atë që shpresojmë që një ditë të jemi më konkret dhe të flasim me verdikte konkrete të organeve kompetente për atë që jo, për rastin konkret ai ka marrë një vendim në Itali dhe ka deklaruar vetë në formularin e dekriminalizimit kandidati. Po. Dhe konkretisht nëse ka deklaruar, ka marrë një vendim pafajësie, besoj se nuk besoj që njëri dënuar është dënuar për armbajtje pa leje në Itali dhe këtë gjë e ka deklaruar në formularin e dekriminalizimit. Në fakt ne mund të flasim për kandidat, por mund të flasim për kandidatë të tjerë, të cilët ndoshta kanë të njëjtat probleme që të cilët transmetohen në media, por realisht nuk di të çfarë ju transmetoj në këtë studio për rastin konkret. Okej, e kisha tek përzgjedhja. Desha unë të them diçka. Kur në Shqipëri kemi raste figurash publike të rëndësishme të pa ndëshkuar deri tani, kjo shërben si një nxitje për themi lloj-lloj kandidatësh, të cilët mund të integrohen edhe në procese fushatash
o sidomos për të kandiduar edhe për detyra të rëndësishme, në nivel vendor ose edhe qendror. Rasti zotit Berisha mendoj se është i kombinuar, nuk është vetëm çështje korrupsioni, por është çështje ngjarjes të rënda publike në Shqipëri, se kemi 21 janarin, kemi Gërdecin, pra kemi 97-ën, ku bëhet fjalë për viktima, nuk bëhet fjalë tani për këto akuzat e ndërsjellta që bëjmë ne me njëri tjetrin për korrupsion, edhe shpallin fajtor sikur jemi gjyqtar. Pra, kur kemi njerëz të tillë, kuptohet që atëherë kuraju për të përfshirë në politik njerëz nga kategori edhe kriminale, kuptohet që ekziston më shumë. Në momentin që politika fillon dhe ndëshkohet, pra këto figura ndëshkohen, atëherë mendoj se ndërpritet kjo lloj kuraju dhe tentativa e njerëzve të fortë apo njerëzve të përfshirë në krim të përfshihen në kandidime për deputet apo për kryetar bashkie. Megjithatë mendoj se nuk duhet krahasuar klasa politike me sistemin e drejtësisë. Klasa politike në fund fundit testohet çdo 4 vjet. Pavarësisht diskutimit që ne kemi për sistemi, sepse një sistem majoritar bie fjala do të ishte më garant që populli të kishte më shumë pushtet, me fjalë për të hequr apo për të dhënë njerëz në politikë. Po gjithsesi këtë politika e bën, pra njërën 4 vjet testohet, kalon në një lloj peshore, pastaj kemi dekriminalizimin, kemi ili DKP-n, do të thonë është një proces. Çështja është që ne në Shqipëri kemi humbur besimin edhe të proceseve zgjedhore. Sapo përfundon një proces zgjedhor, direkt themi që u votën votat. Ju u ndalët pak më parë tek majoritari që ishte konsideruar dikur si një garë reale mes kandidatëve. U hoq ky sistem, u vendos proporcional, duke që u la në dorë kryetarëve të zgjidhin emra më të pastër në parlament, se konsiderohej se njerëz të cilët kishin lekë nga bota e krimit, kishin influenca caktuara, mund të fitoni përballë jush në një zonë elektorale që mund të keni një jetë aty, por lekët ndikojnë që ai të ishte më i fortë përballë jush. Prandaj, ky argument i kundër majoritarit e kish përdorën gjithë fuqia monetare, fuqinë që kishin përmes listave. Ne jemi në këtë situatë ku ne nuk kemi më besim tek as sistemet, as të drejtësia dhe tek asgjë. Unë mendoj që klasa politike ka psuar ndryshime të mëdha dhe ligjet kanë vepruar, sepse varet çdo më thon kjo s'kemi besim. Mendoj se besimi i publikut duhet vinë në rritje, pra në momentin që ka vepruar dekriminalizimi, kanë vepruar... Kam përshtypjen se në perceptimin e publikut ka rënë ndjeshëm besimi te drejtësia. Në çdo lloj sondazhi që bëhet së fundmi, perceptimi i publikut ka rënë, shpresoj që të ketë ndryshim në drejtësi. Po, nuk ka... Ajo që tha Beni për ata që mund të quhen njerëz, po themi të zakonshëm, që përfundojnë më kollaj në bankun e drejtësisë sa një fort, kjo është e vërtetë. Nuk mund të ketë asnjë. Unë jam përfshirë dhe në polemika apo në qendrime publike për këtë gjë, dhe e di shumë mirë. Kjo është e vërtetë. Nuk mund të ketë edhe shtete me institucione shumë forte, jo në Shqipëri që vjen me institucione vërtet shumë dobta nga një traditë shumë e dobët demokratike, nuk mund t'i bëj ball dot një, le të themi, vullneti major politik për të kriminalizuar politikën. Ne flasim këtu për ligjin për dekriminalizimin dhe sot e konsiderojmë sukses, po rezistenca që majoranca i ka bërë ligjit dekriminalizimit kur propozuar nga Partia Demokratike ka qenë ekzemplare. Dhe ishte vetëm ndërhyrja e ndërkombëtarëve që bëri të mundur që ligji i dekriminalizimit të miratojë. Këtë s'duhet ta harrojmë. Dhe pyetja tjetër është pse duhet vinte PD-ja në atë kohë me një ligj dekriminalizimi? Çfarë gjeti PD-n? Sepse ne po shikonim që nuk mjaftonin kriminelët dhe krimi i vogël që futejnë fushata për ndikime të tjera të tjera, por këta kriminel u pasuruan, u bën shumë fort, u bën një krimi të mërshëm i organizuar nëpërmjet kanabizimit të Shqipërisë dhe kanabizimi për hedhje kanabizimit në vitin 2015-2016 kur Samir Tahiri ishte ministri i brendshëm, kishte dy qëllime personale që e arriti totalisht. E para ishte pasurimi i grupeve të kriminalizuara, e dyta kontrolli i përpikti territorit, sepse nëpërmjet parcelave kontrolli i territorit, punësoheshin njerëzit, kontrolloheshin dhe votat, dhe e pam që deputet, kryetar bashkie, vinin nga të kaluara shumë terta.
Pra ligji dekriminalizimit erdhi se rezultat i një vullneti major të kryeministrit Edi Ramës për të kriminalizuar politikën dhe për të shkatuar dhe policinë e shtetit, e cila pastaj u katandis si bënte roje në parcela. Dhe një vullneti duhet dal. Një vullneti të tillë major diabolik nuk ka institucion, edhe shtete shumë të fuqishme nuk kanë arritur dot. Kjo ishte arsyeja pse Italia, megjithëse vinte nga kulturë përgjithsisht rëshkiti në diktaturën e Benito Mussolini. Kjo ishte arsye pse shteti më demokratik ndonjëherë në botë dhe më i kulturuar që është Gjermania në 33-shin ra në sundimin e Hitlerit. Vullneti kriminalizues i leadershipit ka shkatruar shtete shumë e shumë herë më të forta se Shqipëria. Prandaj këtu nuk është faj reformës në drejtësi. Nëse nuk mund t'i vëmë fajin. Këtu është një vullnet politik që do të shkatërrojë institucionet, do të zhbëjë shtetin dhe do të operojë në një mënyrë që nuk është parë herë tjetër. Dhe këtu çdo gjë tjetër fillon dhe bie. Faji i reformës në drejtësi është që ka pasur një sponsorizim të jashtëzakonshëm. Faji i reformës në drejtësi është që këta ndërkombëtarë dolën garant, edhe kur Partia Socialiste miratoi 7 ligje në kundërshtim u miratua. Le të themi ligji kuadër i reformës në drejtësi me 140 karton dhe nuk mendoj se ka qenë aty problemi, ëh, pavarësisht se ne jemi anatemuar që nuk e duam reformën në drejtësi si forcë politike. Problemi sipas jush është 7 ligjet. Po 7 ligjet, që të cilat do të miratoheshin patjetër me prezencën e Partisë Demokratike, u miratuan pa prezencën e Partisë Demokratike dhe duke mos marr parasysh asnjë ndërshtjecim të saj, që sot rezultojnë të drejta. Që sot rezultojnë drejta. E pra, në qoftë se këtu prishet gjithë balanca, ne patëm një marrëveshje të pesëqeshorit, që është marrëveshje e cila u shkallmua të nesërmen nga Edi Rama. Dhe po kjo zonjë, e cila sot delen a thot non grata, tha që pesëqeshori nuk preket, dy javë më vonë, gëlltiti gjuhën, dhe Rama përfitoi mandate në xhep në tavolinë nga mënyra se si preku koalicionet. Që edhe kjo nuk ishte ndodhur ndonjëherë, se Petro është deputet shumë i vjetër dhe e di që pavarësisht tensioneve shumë të mëdha që ka pas PDPZ, reforma zgjedhore gjithmonë është bërë me kompromis mes palëve. Dhe kjo është balanca që mban shoqërimën në fund ditës. Pra, kur ke një vullnet major, të një kryeministri që shkallmon çdo gjë, që ka korruptuar, dhe këtu fjalën korruptim, nuk e them korruptimi monetar, ka korruptuar në 100 mënyra edhe një pjesë të ndërkombëtarëve dhe të klasës së huaj të diplomacisë, i cili përdor gjitha llojet e instrumenteve të papara, të panjohura, që edhe për maktin o të madh nuk çon në mend, nuk është çudi që ne gjendemi në këtë situatë që jemi sot. Dhe kjo nuk është çështje e reformës së drejtësisë. Unë akuzoj reformën e drejtësisë sepse nuk përgjigjet siç duhet në kësaj situate. Në syt i kemi të spaku, por unë kam kohë që ja kam hequr, sepse nuk po jep absolutisht asnjë lloj rezultati. Korrupsioni është sheshit, njerëzit i kanë rrugëve. Dhe ky është problem vetë, Nuk jam e ju për diçka. Sistemi krahasimtar që bëni me Mussolini dhe Hitlerin nuk shëndron. E vetme gjë që shëndron është që vinë nga pjesa sociale. Për arsyen e vetme që Gjermania erdhi në këtë cak për shkak të humbjes katastrofale dhe humbjes komplet të besimit njerëzve. Nuk po flas për këtë, Ishte vullneti i një leadershipi që e çoi, por nuk vajti në luftë Gjermania për kësaj. Do të them arsyetimin. E njëta gjë me Mussolini. Ishte vullneti leadershipit politik për mua, që e çoi Gjermaninë në atë katastrofë të dytë. Lutem. Nuk ishte thjesht çështja reparacioneve të luftës parë botërore. Ato i zgjidhin në 2 vitet e para të luftës ajo. Të lutem, në studimet që po bëhet tash, ka dalë që më shumë se 60% e gjermanëve nuk ishin nazist. Sensi tyre ishte thjesht që po kërkonin një shoqëri tjetër në atë krizë që jemi ne tash. Nuk dua të merrem me prit, po duhet të thosha diçka për rastin me institucione shumë forta demokratike, me traditë, me kulturë të jashtëzakonshme, kur ai i pari punës do ta çojë në një drejtim të caktuar dhe është diabolik, siç ishte Hitleri në fjalë, pastaj nuk ka zgjidhje. Jemi në periudha historike në kohë dhe në vende të ndryshme. Kuptoj se nuk po krahasoj. Jo, jo, do të them diçka ku doja të dilja, të lutem. Po mund të marr dëshoj. Problemi i kësaj kohe. Problemi i kësaj kohe është që, është në krizë të madhe neoliberalizmi. Do të thonë, ne jemi futur në themi për neoliberalizëm. Prandaj duhet të kthehemi konservatorizmit. Duhet të kthehemi konservatorizmit. Ne nuk e bëjmë dot konservatorizmit. Është i vetmi shpëtim që ka vendi. Mendoj themi rrënjë, lutem. Mendoj që ka ideologji të tjera që ju për momentin nuk i bëni dot. Ashtu siç mendoj që e majta vet ka shumë probleme, por
kjo kriz nuk është shqiptare, nuk është ke vendet e vogla, është në gjithë Europën qendrore dhe është edhe në Bruxelles. Shiko, më fal. Kriza e krimit më lër një moment, lutem, bindore më, nuk mund të lutem. Dhe ky korrupsion shiko është i papar ndonjëherë më. Shiko fondet kryesore që jepen kudo nga Bashkimi Evropian. Pjesa më e madhe shkon për pjesën teknike dhe për një pjesë burokratësh që e pjellin këtë e mbajnë këtë lloj neoliberalizmi. Jemi duke jemi shmangur totalisht nga tema. Jo, prandaj jemi duke u shmangur se mora shkas nga kjo. Dhe ne jemi futur në këtë ullis sepse jo. Jemi në këtë ullis sepse ne nuk shikojmë rastin e Shqipërisë tamam. Do të thonë çka ke pjesa reformës së drejtësi. Reforma në drejtësi duhet kishte fytyrën antropologjike të shqiptarit, qytetarit shqiptar. Dhe mos t'i lije gjukatë dhe shusë. Po, kur PD-ja thoshte që nuk është e mundur që këto mekanizma, se do ngelemi pa njerëz, edhe ata njerëz që do jenë të influencuar për sëri. Më vjen mirë që e thonim këtë gjë, ne u stigmatizuam si njerëzit që nuk deshëm reformën drejtësi. Të më thënë, lutem, këtu është... Për ta përfunduar që të shkojmë në reklama. Jo, mund të shkosh reklama. Mirë, shkojmë në reklama dhe kthehemi tek zgjedhjet e 6 marsit. Çfarë do të prodhoi, kush do të fitojë në 6 mars? Jemi rikthyer në studion e Kuo Vadis, jemi duke fol tashmë për zgjedhjet e pjeshme të 6 marsit. Të dy bosdo, këtë konsideroni fitore, sukses në zgjedhjet e 6 marsit, cilat janë synimet e Komisionit të Rithemelimit? Unë besoj që vetë pjesmarja pa mbritur të rezultati, se atë pastaj mund të trajtojmë, po vetë pjesmarja e kandidatëve të Komisionit të Rithemelimit, në zgjedhje është një sukses më vete. Besoj shumë që po i kthehemi opozitarizmit të vërtet, të pa korruptuar. Besoj shumë që jemi duke vendosur realisht atë dikotomi të shëndetshme për çdo lloj shoqërie, ku ka një majorancë, po ka dhe një opozit që nuk ka frikë të thotë të vërtetat, ashtu si që janë, jo gjusëm të vërteta dhe duke qenë ose të kapur ose gjusëm të kapur. Dhe besoj shumë që çfarëdo që të ndodhë, sido që tjetë, me gjithse rezultati them se ka bërë qenë shumë pozitiv, mjafton që ne po kthejmë në shin frymën opozitariste të vërtet. Mjafton që jemi duke prezentuar për herë të parë për para publikut shqiptar, le të themi dhe mekanizma si primaret brenda partisë, të cilat janë larkë të qenit të, le të themi, të përkryera, sepse rrethanat ishin të tilla, por besoj është një ushtrim i mirë për shoqërinë dhe politikën shqiptare dhe kemi arritur një standard që Partia Demokratike duhet ta kishte arritur me kohë. Të gjitha këto në pikpamjen dhe vështrimin e Komisionit të Rithemelimit janë shenja shumë pozitive. Pastaj, më sot do hinë bashki për bashki ju, theme dhe ku mund t'jenë pak a shumë pritë. Cilat janë synimet kryesore që ju keni, bashkit që ndiheni më të fortë? O, besoj që Shkodra do japë në rezultat shumë të mirë për Bartë Spahin. Besoj gjithashtu që... Synoni fitoren apo mjaftojnë të jeni në vota më shumë se sa Partia Demokratike? Spekulimu nuk asë më shkon dhe asë... E kuptoj që media shumë interesuar për këtë gjë, por nuk më intereson. Ne kemi përball kandidatët e Partisë Socialiste dhe pavarësisht se janë zgjedhje të pjesëve vendore, vetëm në 6 bashki, me mandat shumë kufizuar, unë them që publiku shqiptar do diti trajtoj si zgjedhje politike. Këto janë zgjedhje politike. Këto ne duhet shojmë reagimin e opinionit publik shqiptar, edhe për atë që ka ndodhur në datën 25 prill, pavarësisht gjithë gjërave dhe mëkateve të Partisë Demokratike, leadershipi ti ka pasur një vektor shumë të fort deformimi të votës, të interferimit me grupe kriminale të organizuara në tjetërsime vullnetit shqiptarve. Një pjesë deputetve i mori Edi Rama me shkallëmimin e marrëveshjes 5 qershorit në tavolinë, këtë mos ta harrojmë kur. Pavarësisht gjithë mëkateve tona, unë mendoj edhe për atë që thotë zoti Andoni që ka një lodhje të madhe, edhe për faktin se, për shembull, janë disa qytete që janë vërtet, jo vetëm Shkodra, e cila ka qenë gjithmonë shumë afër të djathës me dashurinë e saj të madhe për Lirinë, jo vetëm për PD-n, por për Lirinë, por edhe qytete si Durrësi,
të cilët kanë njohur një transformim fatkeq në 20 vitet e fundit të qeverisur nga e majtë. Ai durs mrekullueshëm është kthyer në një qytet që nuk jetohet më dhe ka humbur çdo shenjë trashëgimisë kulturore dhe besoj që kjo është arsye që Komisioni i rithemelimit ka nxjerrë një kandidat urbanist i cili ka folur për qytetin e dashuruar qytetin e tij siç është Art Muka dhe mendoj që kandidaturat kanë qenë të zgjedhura, të duhura, pra antarësia që ka votuar, kanë votuar rreth 1500 vetë ndurës, 1400 vetë, mos gaboj, ka zgjedhur personazhet e duhur, edhe në Shkodër një gjë e tillë, edhe në Vorë, edhe në gjithë varësisht se janë bashkim më të vogla. Por le të mbahemi në thelb. Sa ju ndikon negativisht Komisioni i rithemelimit fakti që nuk keni në fletën e votimit logo të Partisë Demokratike dhe që vota juaj mund të ndahet mes kandidatëve që ju keni dhe kandidatëve të cilët profesionin për të. Duhet kujemi parasysh që është, ajo është një logo shumë e dashur, edhe për mua personalisht. Është një logo që e shoh në një pozitë shumë të keqe sot, më vjen keq e them. Është një logo e cila votohet edhe po të mos vendosësh asnjë njerëj aty. Ka njerëz që votojnë atë për shkak të bindjeve të tyre, për shkak të atë që përfaqëson Partia Demokratike brenda për brenda, po e them edhe një herë tjetër, unë nuk mendoj se kjo ne, të paktën si që shohim ne, kjo është një çështje e brendshme midis kësaj PD-je apo asaj PD-je. Unë mendoj që kemi shanse reale për të marrë rezultat shumë të mirë në Dibër, në Durrës, në Shkodër, pose po, ndoshta edhe në një surprizë në Lushnjë. Ja, do të shohim se si do të zhvillohen gjërat. Por mendoj që përballë kemi majorancën dhe me frymën e krijuar dhe me prekjen e nervit opozitar, mendoj që votat për kandidatët e shtëpisë lirisë nuk do të mungojnë. Zotë Koçi, si shikoni zgjedhjet e 6 marsit? Ja, një test edhe për Partinë Socialiste, cila është në mandatin e tretë qeverisës. Jemi një vit pas zgjedhjeve të 25 prillit, një vit për zgjedhjeve të përgjithshme vendore. Sigurisht që Partia Socialiste do të kërkojë që të përsërisë të materializuar në rezultat atë që ndodhi 25 prill të 2021-shit. Por rëndësia politike e këtyre zgjedhjeve thashë dhe që parë është relative. Votimi nuk është partijak, është nominal. Pra, një farë mënyrë nuk jam dhe ai dakord me zotin Bozo për çështjen e logos, sepse është votim nominal. Nuk votohet këshilli që mund të kishte edhe një votim për partit politike. Pra, një farë mënyrë njerëzit e lidhin me kandidatin më shumë se sa koalicionin apo partin me kandidatin, me emrin edhe si që janë tre kandidatura në çdo bashki do zgjedhin atë që duan. Rëndësia politike është më e madhe për komunitetet ku bëhen zgjedhjet. Dhe besoj do ketë shumë rëndësi fakti se cili nga kandidatët prezanton më shumë potencë, fuqi për të realizuar projekte, investime, zhvillime që sjellin progres në jetën e qytetarëve apo në infrastrukturën publike, që sigurisht akoma është larg të si qenit tërësisht moderne. Kështu që mendoj, prandaj dhe, po themi, dimensioni politik nuk është dhe aq i rëndësishëm kësa radhe. Sepse njerëzit do të votojnë njeriun tek i cili ka më shumë besim që do të zgjidh problematikën që ekziston rrotull tyre, edhe në lagjet apo në qytetet e tyre. Nga ana tjetër, mendoj se njerëzit janë edhe pragmatistë dhe shohin që një kandidat i cili është në harmoni me qeverinë qendrore është më i përshtatshëm për të marrë përsipër një projekt që unë mendoj nuk është një vjeçar, besoj është 5 vjeçar. Pra ai që rikonfirmohet do të marrë mandat tjetër. Pas një viti, unë mendoj që kandidaturat, sidomos ato fituese, do të jenë, besoj, edhe kandidaturat të zgjedhjeve të ardhshme pas një viti. Prandaj thash që vendimarrja kësaj radhe është e rëndësishme nga kjo pikpamje. Pra vendosin piketat e një projekt zhvillimi që zgjat 5 vjet, jo vetëm një vit. Do të thotë që në zgjedhjet e 30 qershorit ju ishit gati të vetëm, le të themi, dhe prapë ne kemi një proces i cili përsëritet në 6 bashki të vendit, hiq një rast i cili ndroi jetë, pjesa tjetër një kryetar bashki është arrestuar, pjesa tjetër kanë pasur probleme me dekriminalizimin. Mendoni se do të ketë një kosto në elektoratin e këtyre qyteteve, që ju, edhe pse nuk kishte një garë, i quat emrat cilët kishin probleme me dekriminalizimin? Nuk mendoj, nuk është se është një lloj, domethënë është vetëm rasti i Lushnjës, rasti që
është më, po themi, më flagrant në pikpamjen e që mbarte pyetja juaj. Në tjera nuk është ashtu. Domthon, edhe Shkodër. Rasti i Shkodrës ishte më shumë një naivitet i atij djaloshit se sa s'kemi të bëjmë me një kriminal. Të thuash Valdrin Pietri është kriminal është absurde. Por ai gaboi. Nuk pasqyroi atje diçka që sipas vendimit fak gjykatës italiane nuk duhet ta deklaronte. Gjithsesi ky është një debat që s'vlen, është teknik. Është juridik, nuk është politik. Por prandaj them që është janë situatat jo të njëjta. Në rastin e Lushnjës kjo është ka përcyer, sepse kandidatja jon ka për një periudhë, po themi të konsiderueshme kohë, ka patur detyrën e kryetares në detyrë edhe ka punuar me shumë transparencë edhe me shumë sukses. Kështu që besoj është një gjë e ka përzyer. Këtë e kam ndier edhe në ato pak takime që un kam marr pjesë, po edhe e shoh nga ajo që ndjejnë gjithë deputetët apo ata që shoqërojnë fushatën në Lushnjë nga Partia Socialiste në Qendër. Të dy hoxha, për Partinë Demokratike, është tregues 6 marsi? Në fakt do preferoja të më kishte drejtuar pyetjet të parën mua, sepse jo nga herë gjithmonë pyetja e parë duhet shkoj diku tjetër nga ftuarit këtu. Sepse thjesht për këtë diskutim që bëjmë për zgjidhjet, ndoshta edhe mbi vendosen apo e zëron disa komente që tila unë nuk do të mund të komentoni në çdo moment në çështje. Sepse po flas në emër të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Normalisht që këto zgjidhje ashtu siç erdhën në një moment të papërshtatshëm, kanë edhe brenda atë qeverisje në thonjza të mirë dal nga zgjedhjet pa garë të 2019-s. Pra disa nga kandidatët që përfaqëson Partia Socialiste që u detyruan të hyjnë në zgjedhje apo mungoi le të themi pushteti lokal në këto 6 bashki erdhi si rrjedhoi edhe jashtë që ju dy drejtuat zotit kohësh më parë të jo vëmendjes apo jo kandidimit të duhur në një garë, pa kandidat dhe pikrisht për këtë ne mund të zaroj pak disa minuta, edhe më tej për atë çfarë nuk kanë parë qytetarët në këto të paktën 6 bashki që po flasim, sepse kjo është shtrirë në gjithë bashkitë e Shqipërisë. Pra të përfaqësim politikë që nuk kanë marrë, nuk kanë pasur atë figurë lokale që i gjendet pranë qytetarit në Durrës, në Shkodër, në Rrogozhinë, në Lushnjë, në Dibër apo në Vorë. Jemi realistë. Dhe në këtë rast mendoj që gërshëton dy anë, janë dy anët e medaljes. E para është edhe logo apo përfaqësimi i Partisë Demokratike të Shqipërisë, në këtë rast për 6 kandidatët, pashtu edhe e gërshëtuar edhe me figurën e kandidatëve. Në rastin konkret, Partia Demokratike ka 6 kandidatë, të cilët janë pjesë qendrestare e strukturave të Partisë Demokratike në pushtetin lokal apo në atë përfaqësim politik në Partinë Demokratike, duke filluar nga Shkodra, me një zotëri të nderuar, si Xhemal Bushati, i cili është kandidati potencial për Shkodrën, për të fituar zgjedhjet në Shkodër, duke i vijuar më tej me Durrësin e betonit, Durrësin e 3000 vjeçar të gruposur, ku në çdo rast hap pallat, mbyll gropa dhe hedh beton. Gjithashtu duke vijuar më tej edhe me Dibrën, pse jo më tutje edhe me gërshëtimin e një djali të ri në Rrogozhinë, Sindrit Sefa, dhe normalisht në Lushnjë, me drejt, më falni. Dhe normalisht e gjithë Partia Demokratike e Shqipërisë, e gjithë struktura drejtuese, e gjithë grupi parlamentar, antarët dhe pjesa po punon fuqishëm që të japi një pushtet normal 6 bashkive ku kandidonin kandidatët e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Keni në një bashki në cilën ju synoni fitoren? Unë jam i prirur në jetën time, po edhe besoj edhe gjithë se cili për nesh duhet të ketë kërkesën të agrin jo të krahasimit me të tjerët. Po mirë, një garë elektorale ti krahasohesh me kandidatët e tjerë. Okej, okay, kjo është shumë e kohë të krahasohesh me të tjerë, gjithsesi. Atë un mendoj që duhet të fokusohemi më shumë dhe të synojmë që të marrim sa më shumë bashki. Është një situatë jo thjesht. Sa synoni? Dhe cilat janë bashkitë që ju keni pretendime?
Unë njof terenin, kam qenë koherent në gjithë zonat ku për zhvillojmë zgjedhje, por nuk dua të jap një deklaratë, sepse ndoshta media do të miherë do të thotë që Flamur Hoxha deklaroi morëm 3 apo morëm 6. Unë jam i përqendruar dhe gjithë partia demokratike, që nga kryetari i partisë, dente kantari më i ri, apo dhe ata që mbështesin qytetarët, partinë demokratike dhe kandidatët tanë, janë të fokusuar të marrin maksimumin, sepse janë mundësit për të marrë maksimumin e asaj që meritojnë, kërkojnë dhe duan qytetarë shqiptarë. Mirë, më lejoni ta bëj ndryshe pyetjen. Nëse partia demokratike del në këtë garë elektorale me vota më pak se Komisioni i Rithemelimit, si do ta lexoni ju këtë? Nëse ndodh, nuk është pyetje për mua. Ka sondazhe, po ju jeni sekretar organizativ i Partisë Demokratike. Nëse kjo gjë ndodh, si do ta lexoni një rezultat të tillë? E para, këto janë zgjedhje të cilat janë në situatë jo të këndshme për Partinë Demokratike. E dyta, unë ju garantoj që Partia Demokratike nuk del në atë garë humbur që ju përmendët. Sepse unë nuk kam garë me pjesën tjetër të Partisë Demokratike. Ne kemi pasur gjithmonë garën në një parti dhe kemi parë gjithmonë garën kundër kundërshtarit tonë politik që është Partia Socialiste. Prandaj unë nuk e mendoj një rezultat të tillë. Okej, qartë. Zoti Andoni, zgjedhjet e 6 marsit. Kush fiton, kush humbet në 6 mars? Janë zgjedhjet të pjeshme, janë 6 bashki, një pjesë e tyre janë dhe bashki të rëndësishme. Të vendit, Shkodra, Durrësi, Lushnja janë bashki të rëndësishme. Të vendit, si shikoni këtë garë? E shikoj pa garë të komplikuar. Të komplikuar sepse një farë mënyre Partia Demokratike lufton brënda pjesës vetë. Akoma ne nuk kemi mësuar të themi grupi i rithemelimit dhe Partia Demokratike është akoma as pak e zakonshme. Dhe shikoj që edhe përballja me kandidatët është e vështirë. Do shikojmë në këto ditë mënyrën se si do artikulohet dhe retorikën e secilit për të gjykuar. Por besoj që gara do jetë normale. Kuptohet që është avantazhuar Partia Socialiste, është avantazhuar se Zoti Koçi e tha me drejtë që njerëzit janë pragmatistë. Njerëzit shikojnë që administratori i qytetit është më afër pushtetit lokal dhe sa pushteti qendror dhe sa pushteti qendror është i dhënë te kjo. Nga ana tjetër është parë që gjatë kohës së Zotit Rama, gjithmonë bashkitë e drejtuara nga njerëzit e Partisë Demokratike, kur ishin të bashkuar, kanë pasur shumë pak fonde dhe kjo është një statistikë të cilën unë nuk mund ta kujtoj dhe është e dhimbshme në fakt. Po ta shikosh shpërndarjen e fondeve. Dhe kjo e bën të avantazhuar Partinë Socialiste. Nga ana tjetër, është më komode Partia Socialiste dhe duket nuk po humbet energji për shkak sepse po lufton me inercinë e pushtetit. Dhe besoj që është një garë mes dy pjesëve të Partisë Demokratike. Do të tregoj diçka për këto dy kampe? Besoj tregon një trend, duam një prirje, tregon një prirje pak a shumë dhe besoj të dyja krahët e Partisë Demokratike është momenti që ta lexojnë mirë si rezultat, por në dëshirën tonë të madhe të gjithëve është që këto dy pjesë të bëjnë një pjesë, domethënë se nuk është normale. Është shumë interesante sepse pritet që të ketë edhe vendim nga gjykata dhe është shtyrë çështja. Nëse tashmë 6 marsi duket se i kanë ndarë akoma dhe më shumë pjesët, dhe gjasat për një ribashkim duken akoma të vështira. Mendoni se do të ndikohet edhe gjyqësori ndoshta më vonë nga ajo çka do të prodhojë 6 marsi? Gjyqësori ka që tani në kokë çfarë verdikti ka. Mënyrën që ka vonuar në farë mënyrë tregon që ka vendosur një lloj bariere grupit të rithemelimit. Por besoj që ke vetë Partia Demokratike do filloj sensi pragmatist i situatës. Ata kanë zgjedhjet në mars, grupi i rithemelimit, që do konstruktohet. Po sensi është që kjo Parti Demokratike... Për shikoni ju fitues nga dy pjesët në 6 mars. Ta shmoj që dhe kandidatët janë në tryez, zemrat janë në tryez. Unë i besoj që janë barabartë. Të barabartë? Barabartë, sepse ka një entuziazm kjo pjesa e grupit të rithemelimit prej bazës, ndërkohë që pjesa e Partisë Demokratike zyrtare po lufton shumë me institucionin e Partisë Demokratike. Dhe njerëzit e Partisë Demokratike
e tha dhe Eno, vetë që respektojnë atë logon e Partisë Demokratike. Nuk e thash kështu, në fakt. Eksaktësisht, thash që ne do kemi probleme, Sigurisht do ketë rrjedhje votash që do jetë prej logos, se kjo është e pa diskutim. Po të ishte situata e përmbysur që ne të kishim logon dhe pjesa tjetër dilte, as nuk do ta shtroje fare në diskutim këtë gjë. Ne do kemi probleme për shkak të logos, se logo është logo. Por nga ana tjetër, prisni, shikoni Shkodrën, shikoni edhe bashkitë e tjera dhe është e parakoshme. Do shikoni se si do dalim datë 6 edhe do shikojmë në vetë në parë shumës gjithë domosdoshmë. Do ta shikojmë. Mirë, shkojmë në reklamë dhe kthehemi në pjesën e fundit e misionit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit Kuo Vadis, jemi duke diskutuar përse përket zgjedhjeve të 6 marsit. Duhet të rikthehem sërish zotit Koçi, bashkisë, duke qenë se ju jeni edhe deputet në qarkun e Firit, bashkisë së Lushnjës ka pasur në fakt në ditët e fundit edhe reagime shumë të atë fermerëve, rasti kryetarit të bashkisë i cili është tashmë i arrestuar ka pasur një lloj ndikimi. E shikoni problem bashkinë e Lushnjës duke qenë se njihni më mirë atë zonën? Nuk është një problem, edhe ato kërkesat i bën fermerët nuk është se lidhen drejt për drejt me mirë, është një zonë e cila ne ka sunojmë, një prirje bujësore. Ne synojmë fitojmë të 6-ta bashkit, kuptohet që çdo forcë politike për kundrejt numrit të, po themi, zonave elektorale që ku përfshihet, do quhet gjithmonë e fituar kur merr shumicën. Edhe në këtë rast do ishte 4, por ne luftojmë në të 6-ta, po themi, frontet elektorale, ku natyrisht Shkodra është një rast shumë pikant edhe ndofta është rasti që mund të themi i ka rëndësi politike. Shkodra do kishte një rëndësi politike dhe ka këtë gjë. Kështu që edhe ne aty pretendojmë për të fituar, edhe për shkak të përmasës së kandidaturës, po dhe për shkak të rrethanave të krijuara një pjesë jo për shkakun e meritave tona, por për shkak të situatës në opozit, duhet ta pranojmë këtë gjë që në këto zgjedhje situata e krijuar në opozit është, po themi, ndihmuese për Partinë Socialiste. Për Partinë Socialiste. Kjo ndodh edhe në Lushnjë, kjo ndodh kudo. Domthonë është ky një faktor që ndikon kudo, po gjithsesi nuk është se ne kemi bazuar punën dhe fushatën te ky fakt. Domthonë ne po bëjmë fushatë intensive. Kemi një strukturë shumë fortë. Po emrat të cilët janë propozuar nga Partia Socialiste nuk janë emra me peshë shumë të madhe në opinionin publik, emra shumë të njohur. Janë shumë të njohur në komunitetet e tyre. Në komunitetet e tyre. Çfarë duhet? S'duhet të jenë s'duhet të na vinë nga jashtë, vinë nga Shqipëria. Jo, nga Shqipëria patjetër, por nuk janë emra me peshë shumë të madhe elektorale. Një pjesë e madhe këtyre emrave nuk është se njiheshin shumë mirë nga publiku deri në momentin që u propozuan. Po njihen tashmë sepse një pjesë janë në detyrë, pra janë në detyrë si kryetar. Po jo të zgjedhur, pra për shkak ligjit janë duke kryer funksione ekzekutive të rolit të kryetarit të bashkisë, edhe kjo natyrisht i ka bërë të testueshëm edhe në publik edhe në elektorat. Unë këtë e pash dhe në Lushnjë. Pra kishte një njohje të mirë tashmë të kandidates me komunitetin lushnjar, për shkak se ajo ka 16 vite në bashki, pavarësisht rolit që ka patur në fillim minor, po pastaj në ngritje dhe tashmë si kryetare në detyrë. Edhe shumë e suksesshme, sidomos në dhe ishte emri që pati dhe më shumë diskutime, se doli më vonë se sa kandidatët e tjerë. Doli më vonë sepse kishim një diskutim për të përzgjedhur atë ose dikë tjetër, por ai pikërisht ky fakt ju that, pra lidhja me dhe sondazhi i elektoratit anoi nga zonja në fjalë, në mënyrë, po themi, të qartë. Nuk është se ishte një pikavarazh i ngushtë. Të depozon, nëse e mendon një opsionin që Komisioni i Rithemelimit, Shtëpia e Lirisë, Koalicioni Shtëpia e Lirisë, mund të dali i treti në këto zgjedhje, dhe si do ta lexoni ju nëse vota e qytetarëve do të shkonte kështu, qoftë edhe me një ndikim të ndërkombëtarëve siç ishte edhe pozicionimi që kishte sot ambasadorja, mund të ketë qytetarë shqiptarë të cilët ndoshta ndikohen nga reagimet e tilla? Nuk ka për të ndodhur. Por nëse ndodh? Do të jemi këtu duke diskutuar pse ndodhi dhe çfarë do bëhet.
Por ju them që një emision t'il nuk do keni shansin që ta keni. Do diskutojmë gjëra tjera për zhvillimet e brendshme të opozitës pas datës 6. Do e shikoni. Do diskutojmë gjëra se si dhe çfarë mund të bëhet tashmë që gjërat janë të qarta për opinionin publik, se kush votohet dhe kë ka zgjedhur për opozitë, se si mund të kush do të hapat që do ndërmarrë komisioni i themelimit për ta bashkuar Partinë Demokratike. Qartë. Do shikoni se përfundimtare nuk janë zgjedhjet. Dhe as gara mesmesh. Përfundimtare është sqarimi i krizës të brendshme brenda Partisë Demokratike, e cila ka dështuar të zgjidhet me mjete politike, sepse Basha nuk do që ta zgjidhë këtë gjë me mjete politike. Është politikan, e madhe politikan, po nuk do ta zgjidhë me mjete politike. Po të kishte dashur të zgjidhëm një jetë politike, ne shumë shkurt mund të kishim hyrë në një palëzgjedhje ku PD-ja mund të gjitha e një talist që ka votuar në 13 qershor për kryetarin e partijës, mund të zgjithte kë kryetar të donte, të parin, të dytin, të tretin, apo se të katërtin. Do më po ju them që do votoja për një alternativ të tret, sepse kam thënë gjithmonë që i duhet një breziri Partisë Demokratike dhe vazhdoj ta them një gjë tillë, por në qasin që kjo gjë dështon, 6 marsi do shërbej për dhe një gjukim dhe këmë ndon populli shqiptar kush opozita reale dhe pastaj të gjitha përpjeket tona do janë për të bashkuar Partinë Demokratike në mënyrë që të mosumbim shansin e zgjedhjeve të plota lokale të vitit që vjen. Dhe ky do tjetë besoj unë aksioni politik. Joni. Në fakt do e të bëjë ndërhyre sepse më takon të bëjnë ndërhyrje të tillë. Nuk është se Luizi Basha nuk do të japë një zgjidhje politike. Në gjykimin tim dhe në përqendrimin që kam bajtur unë, i kthjellët, i qartë edhe një herë këtë qendrim të maj, është ajo pjesë e rithemie që nuk donte zgjidhjen politike brenda Partisë Demokratike. Ky është thelbi që ka nisja e kësaj betaje në Partinë Demokratike. Pikrisht për këtë, gjykoj që nëse do ishte një garë brenda Partisë Demokratike, brenda institucionet e Partisë Demokratike, do ishte gjetur një zgjidhje. Në momentin që palët apo pala doli nga institucionet dhe kërkoj të jetë pjesë institucionet, jashtë institucionet, në gjykimin tim, që këtu zgjidhja politike mori kah nga një pjesë tjetër, jo nga pjesa ku unë bëj pjesë, ku jam aktualisht sot. Dhe pikrisht për këtë, Luizin Basha aty nuk është një person, është një kryesi, është një grup parlamentar, dhe normalisht që edhe zgjidhjet, nëse do të donim t'ja japim, mund t'ja japim ne, por nuk kemi ne pjesë. Ne jemi pjesë institucion, ne jemi pjesë brenda Partisë Demokratike. Unë nuk kam dalë nga Partia Demokratike, ne jemi në garë me Partinë Socialiste, me kandidatët e Partisë Demokratike, dhe pikrisht për këtë zgjidhja politike që e në me drejtë tha, që fatkesisht unë dua ta them, është që nuk është pjesë dhe nuk mundet kur që tjetë përgjithsi e pjesës politike që unë përfaqësoj apo edhe asaj që është sot pjesë në institucionet e Partisë Demokratike. Do thonë s'do këtë zgjedhje politike? Ate mund të shohim, në rastin tim unë kam ofruar gjithë mundësit e mija apo zgjedhje e mija, por zgjedhje e mija nuk ishën pjesë e zgjedhjes, pjesë e zgjedhjes që ishe rruga e cilë unë doshë në mënyrë të gabuar. Rruga ishte pasoj e gjithë budalishjeve që u bënë atje duke filluar nga mbyllje e dyerve dhe mos lejimi njerëzve të njënë seli, po nuk duhet të merem. Jo, jo, ta them, jo, them, jo, se kjo nuk është, nuk është për të përtojnë ashkaluar përgjithsis, sepse nëse në këtë rast, nuk jemi mbledhur për këte, në këtë rast, mbyllje e dyerve, është edhe dalja nga partia, që ose dikush dalë nga partia, normalisht që... Unë s'kam dalë nga partia, Flamur, në aspektin e betejes politike brenda partisë. Mua më vjen shumë keq që ca njerëz që nuk e njohin, jo rastiot, ose s'ka lidhje. Jo, unë përgjigje për... Jo ti personalisht. E, no, keni për të parë që Partia Demokratike të bëtë më mirë se ka qenë dhe 30 vite. Keni për të parë, se janë shqiptarë që kërkojnë të bëjnë tillë, asë unë, asë ju. Cili është mekanizmi që do bëni? Ka vetëm një mekanizëm që Partia Demokratike ka vetëm një mekanizëm. Ja të shkojmë qytetarët të bëjmë përfaqësime të denja për të pasur në krah qytetarët dhe për mos u rrudhur, por mos u ndarë dhe mos u përçarë. Dakor. Kjo është logjika politike. Por që mos ndajemi dhe mos përçahemi, ne duhet të gjejmë një mekanizëm se si mund ta bëjmë gjë të tillë, sepse sot praktikisht jemi të ndarë të përçarë. Dhe nuk kemi pse fshehim fare njëri tjetrin. Ne ishim bashkë no, nga 25-a deri në 7-or ishim bashkë. Sigurisht ishim bashkë. Dhe unë isha ai më irrituar e përhumbjen. Sigurisht ishim bashkë. Dhe doja të mësoja nga politikanët që kanë 30 vjet në Partinë Demokratike. Dakor, që na gjenin rrugën. Ja ku jemi sot. Kjo është këtu
Kjo është koezioni politik dhe kjo është digniteti politik. Mendoj unë, që jo në rastin tënd, se ke pasur dorë, apo unë në rastin tim që kam pasur dorë kam marrë qendrimin tim. Po do unë kam marrë qendrimin tim për ai sa të bëj mua. Jo, si deputet, apo si si deputet kam qenë, po kam marrë qendrimin tim. Por takoj. Kjo krizë, Partia Socialiste ka kaluar një krizë të ngjashme. Jo tamam eksaktësisht kështu, por te një luftë të brendshme tuaj 20 vite përpara. Dhe pavarësisht se edhe personazhet e përfshira ishin shumë të rinj, 30 vjeç, 30 ca vjeç, mos gaboj, e zgjidhën politikisht që vajten në votim, ju kthyen bazës, vajten në votim, fitoi Fatos Nano, Ilir Meta si kryeministër, dha dorëheqje kur mund qëndronte duke thënë që nuk mundet unë mos kem besimin e partisë. Dakor ta jam, por bëjmë retorik. Jo, jo, nuk është fare retorik kjo. Faktet janë ndryshe. Unë them se ne kemi gjithë në dorë ta zgjidhim gjë të tillë. Jo, po faktet nuk janë ndryshe. Unë gjë kjo punë është e zgjidhur tash. Po kjo dakord, që po nëse merrni një rezultat, çështja është që për momentin unë mendoj që palët në PD duhet presin vendimin e gjykatës. Pastaj mund të marrin një proces politik. Mirë, po unë flas nga jashtë, po them me dashamirësi. Arbitrin, mirë. Po deri në momentin që do të kemi një vendim gjykate, nëse rezultati i 6 marsit se mora pak më parë opsionin nëse ju dilni të tretët, por nëse ju dilni me vota më mirë se sa Lulzim Bashë në zgjedhjet e 6 marsit, do i riktheni sërish se lista e Partisë Demokratike, do të shkoni sërish në selinë e Partisë Demokratike apo do të prisni vendimin e gjykatës? Tani nuk cili do të jetë aksioni juaj në raport me Lulzim Bashën? Po s'mund të flasim tani për aksion kur kemi kaq shumë të panjohur dhe janë gjitha pyetje hipotetike dhe s'jam si unë që mund ta vendos aksionin. Në qoftë se do më pyesin si e mendoj unë personalisht një gjë të tillë, unë ju a thash, pas datës 6 ne do jemi këtu duke folur se si mund ta bashkojmë Partinë Demokratike. Se do jetë shumë e qartë ku është verdikti dhe ku qëndron shumica e opozitës. Kjo për mua është e qartë. Është e qartë edhe për tjerët që ndodhen për momentin nga ana tjetër. Është e qartë. Është e qartë. E din shumë mirë këtë gjë. Por le të presim datën 6 sepse këtu nuk kam ardhur spari flamurin, nuk po them që e kam mik, po e kam një njerëz që e kam vlerësuar dhe vazhdoj ta vlerësoj për integritetin e tij goxha. E lëm, nuk është personale mes meje edhe atë. Jo, jo, po flasim për partitë. Se nuk dua tani që edhe të fillojmë të merremi me këtë. Në angazhat personale, në për sa do të ardhmja, kjo është shumë e qartë, nga qendrimet tona personale, përcaktohet edhe ajo ku do ne të arrijmë. Sepse ne flasim për Tiranë, po nëse do jenë dy veta, qendrimet ban përbashkëta, nëse nuk ban përbashkëta, do të thonë që është nuk është problem ndaj thua. Po. Se, si. Se këtu i thonë nënkryetarët që keni ende aty, që i quajnë nënkryetar, këtë kanë thonë. Mbledhi kryesie. Kjo është shpreha duhur tamam që i quajnë. Që nuk, po kjo është shpreha. Që nuk ka problem se ndahet Partia Demokratike. Dhe është thënë në ligjërat të drejtë. Ka shumë problem. Dhe po nuk dua ti hyjun këtyre çë, po ka shumë. Analizojmë se kush e ndau. Atëre, atëre në rishin Partinë Demokratike dhe ndash Partinë Demokratike, mua më takon sot deputet për herë të parë që ta bëj unë. Dakor, e bëra unë. Dhe nuk e ke shqetësim fare këtu. Jo, jo, absolutisht. Okej, shumë mirë. O spandaj Partinë Demokratike. Jam Partinë Demokratike. Qofse nuk është shqetësim, un kot diskutoj. Unë e shoh si shqetësim, po unë shoh shumë shqetësim, po nuk është përgjegjësia imja në rastin konkret. Është përgjegjësia dhe jote se deputet. Dhe me veprimet e tua mund të bësh diçka për ta ofruar zgjidhjen. Në çdo njerëz, jo vetëm ti. Ishte në pjesën tuaj, pishë veprimet. Çdo njerëz me veprimet e tij mund të bëjë diçka për të ofruar zgjidhjen. Jam dakord. Dhe jo të lësh dikë që të flasë nëse për këtë sektor një histori tjetër. Zoti Hoxhan, lutem. Për te ndarjes së Partisë Demokratike në dy pjesë. Jo, jemi brenda temës, po një pjesë e aleatëve, dy nga aleatët që ju kishte në 25 prill, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokristiane janë bashkuar komisionit të rithemelimit. Ndërkohë ka një pjesë të aleatëve tradicional të Partisë Demokratike që nuk janë më me ju. Si shikoni, qoftë edhe këtë largim të aleatëve nga Partia Demokratike? Dhe një pjesë e madhe e tyre, kur janë pyetur, kanë thënë që ne do zgjidhim kandidatët më të mirë mes dy grupeve, por nuk janë pozicionuar me Partinë Demokratike dhe kanë kaluar pak kohë nga zgjedhjet e 25 prillit. Si kjo krisje dhe me aleatët, përveç se me pjesën tjetër të Partisë Demokratike? Në fakt, nuk është hera parë që aleatët marrin një qëndrim në kohë zgjedhjesh me kë aleancë mund të bëhen pjesë. Ato e kanë gjykuar që në këtë fushat të pjesëshme, mendoj, dua të jenë në pjesën neutrale, si pas gjykimit tim, ndoshta e keni pyetur se mund të keni pasur në emisione. Dhe në këtë rast, ato kanë menduar që do mbështesin kandidatët, preferencat për kandidat, jo për, le themi, për grupime të një partie të tërë që ishim, apo që jemi, apo që do jemi, edhe urim të jemi. Kjo është ajo që unë mendoj që
nuk ndoshta në këtë fushat efekti i aleatëve sipas gjykimit të kryetarëve të tyre është marrë një vendim për të qenë jo të përfshirë. Për mos të pozicionuar në këtë. Dhe një pyetje të fundit, në rast se Partia Demokratike nuk është forcë fituese në 6 mars, por nuk del as para Komisionit të Rithemelimit, dhe a vendosin gishtin e përgjësis mbi Lulzim Bashën, ju personalisht si deputeti Partisë Demokratike, por dhe si sekretar organizativ? Unë kam të thënë fakt shpesh, që unë nuk bëj pjesë tek ai grup që mendon që përgjësia është një personi, sepse do të thotë që unë kam qenë jo real në atë grup parti, duke mos kontribuar, duke netur gjithmonë në hije, dhe nuk kam zirë atë që mund t'jap. Dhe gjykoj dhe kërkoj dhe do kërkoj në Partinë Demokratike që si përgjësia, po dhe në rastin e suksesit të shpërndahet. Dhe do doja dhe kam dashur që dhe konkretisht në Partinë Demokratike nuk kam qenë kur për një lider të fort që ka prodhuar ndoshta një parti ku nuk ka pasur përfaqësim më të gjerë dhe më konkret dhe më direkt dhe duke marrë përgjësit. Dhe do thoja që në këtë rast peshën më të madhe politike lideri i partisë mban. Dhe në qoftë se një parti politike shkon vetëm merr humbje në disa procese elektorale, dikush duhet të mbajë përgjësinë se gjithë nuk janë gjithë kryesia, gjithë grupi nuk do të largohet, sigurisht që mund të largohet dhe të ketë zgjedhje, po të paktën duhet ta bëj aktin e parë, duhet ta bëj kryetari apo jo. Unë mendoj që nuk janë këto zgjedhje një test për të bërë një analizë të tillë. Duhet jenë një proces i tërë, katërdiçar, qoftë zgjedhje. Kam një ndërhyrje unë për këtë. Qoftë zgjedhje parlamentare apo zgjedhje të përgjithshme lokale, ku aty do konkurrohet me program, me individ dhe konkretisht aty ndoshta duhet hera parë që duhet hyet në garë me vedije që mbas garës konkretisht të mbajmë përgjithësi ata që u bëm bashkë për të hynë atë garë. Pra nuk e shikoni këtë si testin e parë ku Lulzim Basha është përballë të rekëndshëm të Bermudës, si e konsideron ai? Unë nuk e gjykoj që ky është rasti konkret, sipas mendimit tim. Për Partinë Demokratike, nuk kam dëshirë të flas për individ. Okej, e kuptoj. Po, si se është kryetar apo sigurisht është test, edhe është test domethënë, test. Unë do të thoja shumë i fortë. Veçanërisht për raportet brenda djathtës shqiptare. Sepse bëjmë fjalë, jemi duke marrë në testim tashmë jo 1000 apo 2000, ai sa mjafton për të nxjerrë me të qindat e me presje dhjetore rezultatin e saktë, siç ndodh në sondazhe normale, por janë diku te 620.000 votues me 6 bashkit në total, të cilat hyn në zgjedhje. Dhe duhet kemi mesatarisht 300, duhet kemi diku te 300.000 vota në kuti. 300.000 vota në kuti është më shumë se 25% e atyre që votojnë në zgjedhje përgjithshme politike. Dhe sigurisht që këto janë politike. Ky është një test dhe është test i mirëfillt. Mua nuk më intereson ky lloj testi, sepse unë garën e kam për bashkin. Dhe ne duam që të fitojmë bashkit. Por që këtu është një test dhe që i gjej, më vjen keq që them pa kuptim, të gjitha minimizimet që i bëhen këtyre zgjedhjeve, kjo është e qartë. Është realisht një test që shkon nga veriu në jug të vendit, edhe në Shqipëri e mesme, dhe ke minimalisht dy bashki, të cilat Shkodra është tradicionalisht shumë afër Partisë Demokratike, në gjithë historikën e saj, e vetëm bashki që nuk është fituar kur nga e majta, madje 96-ën e fitoi e djatha e bashkuar as Partia Demokratike. Jo. Ato janë zgjedhje që i lam në tavolin, po kjo është tjetër që fituar, thash, jo vjedhur, jo vjedhur. Dhe Durrësi, i cili në Shqipërinë e mesme, është i vetmi qytet që her pasere, qytet që në prirë ti është i djatë dhe her pasere, pavarësisht deformimeve që kanë ndodhur, se janë futë mekanizma tjerë, betoni, vangjushi, grupet e kriminalizuar, ku dihon çfarë, ka votuar partinë gjithësisht Partinë Demokratike. Lushnja në jug është në gjithë qarkun e Fierit dhe Petro e një shumë mirë, është një qytet që përgjithsisht është prirur nga e djatha dhe e djatha e ka patur e ka qeverisur qytetin. Pra, janë tre qytete, Dibra gjithashtu, janë katër qytete shumë të rëndësishme për të matur temperaturën brenda djathtë dhe sigurisht që rezultati do flasë shumë. E sigurisht është shumë e kuptueshme që, por kjo është
pjesë e një emisioni që, si që thash, do ndodhë pas datës gjasht dhe do bisedojmë me antarët e Komisionit Rithemelimit se çfarë do të bëjnë ata për të bashkuar Partinë Demokratike. Jam i sigurt për këtë. Dhe ndonë, shikoni ndonjë bashki që mund të ketë surprizë në datën 6. Kujtoj që dikur Durrësi, pavarësisht se kishte 13 deputet Partia Demokratike, fitoi për herë të parë Van Gjush Daku. Ishte një qytet që bëri një lloj. Jo, 13. Sa ka bë? 8-0. 8-0. 8-0 ka pasur në. Jo, unë besoj që në 2005 ne fitojmë të 8 zonat elektorale të Durrësit, në 2007 humbim për diku 300 apo 400 vota bashkinë e Durrësit. Pres një surprizë në Shkodër në favor të Partisë Socialiste, ndërkohë që shikoj diçka të Partisë Demokratike në qytete të tjera, por personalisht më intereson shumë procesi. Kemi ndershëm dhe pjesëmarrje. Pjesëmarrje. Por nga ana statistikore, për të parë që dohet ky trend, çfarë do që ne të flasim këtu, nëse trendi vazhdon prapë që votojnë më pak se 50% e banorëve në këto zona, është e dhimbshme. Është e dhimbshme sepse ku po shkojmë? Dhe procesi në vetvete. Nëse procesi dohet demokratik, të njëjtë, të paktën kandidatët të shtrëngojnë dorën njëri tjetrit. Kjo duhet fitoria më e madhe në këto zgjedhje. Ashtu siç u thash, buxhetet janë mbyllur për kohën e mbetur. Këta janë thjesht menaxhojnë atë pjesë të mbetur të mandatit. Në një farë mënyrë ndihmojnë partitë. Është shumë e rëndësishme, ëh, se nuk e kuptoj. Aty çalojmë për pasi. Është vetëm një vit, e kupton. E no, ndërkohë i qëndroni zgjedhjeve për kryetar brenda partisë? Zgjedhjet të marsit që kishit premtuar, apo me zgjedhjet e 6 marsit është devijuar disi i vëmendja? Nuk e premtuar ndonjëherë zgjedhje për kryetar. Do të kishte zgjedhje, komisioni i rithemelimit do të ishte deri në mars. Dhe më pas do të kishte një garë për kryetar. Për kuvendin e Partisë Demokratike dhe për zgjedhjen e institucioneve, zgjedhja kryetarit nuk zgjidhet në kuvend, po bëhet sipas një antar një vot. Dhe nuk kemi folur për një, po, kuvendi po. Jo, jo për emra, po flas për një garë, e cila do të ishte. Edhe një herë, ne kemi folur për të mbajtur, pra, vendimet e kuvendit 11-dhjetorit, kam përcaktuar 22 marsin si datën ku do mbahet kuvendi i ardhshëm të Partisë Demokratike. Në kuvend zgjidhen Këshilli Kombëtar dhe kryesia e Partisë Demokratike. Nuk zgjidhet kryetari. A do rrëzohen aty kandidatura më pas për personat të cilët duan të jenë kryetari Partisë Demokratike? Kryetari Partisë Demokratike zgjidhet një antar një vot dhe procesi është një propozim, një vetë propozim, por nuk ndodh aty, sepse pyetja juaj ishte ato. Jo, i shëndroni sërish 22 marsit. Apo është devijuar për shkak të zgjedhjeve të 6 marsit? Zgjedhjet ishin të papritura. Procesi i riorganizimit, për shkakun degët që un kam përsipër, është pothuajse i pezulluar, pavarësisht ato avancojnë, pothuajse i pezulluar për shkak se un dhe gjithë drejtuesit e tjerë të Komisionit të Rithemelimit janë të caktuar në nëse do ta mbajmë 22 marsin apo jo, këtë nuk di ta them. Mendimi im personal kur të pyeta më është që duhet të shikojmë mundësinë e shtyrjes në një datë tjetër pikërisht për ndërhyrjen të zgjedhjeve të papritura vendore, të pjesëshme vendore. Zoti Bosto, zoti Koçi, zoti Hoxha, zoti Andoni, faleminderit që ishit pjesë e misionit Quo Vadis. Mbrëmjen e sotme ne do takohemi sërish të hënën e ardhshme në orën 21 për të folur në javën e fundit të këtyre zgjedhjeve, të cilat gjithsesi do të jenë një test për klasën politike shqiptare, një mini test për klasën politike shqiptare. Deri atëherë, kalofshi një javë sa më të qetë. Mirupafshim.